me 8 qershor natë të 8-ën me më ka thirr Shaban Shala dhe më ka thon tha Zahrije tha kemë shku në Prishtinë me shku më nai marr uniformat për një si speciale tha janë uniformat zeza me xhepa jelekat tha kanë xhepa edhe nalt edhe poshtë tha edhe janë edhe pantoll tha janë zi tha me xhepa thaj tha e din bexheti Bexhet Shala, ky që unë këshill sekretari këshillit, ta delni bashkë, zgjellni me bexhetin, tha, edhe me na i pruni format për njësi speciale. Thash, po mjetet, tha, këshillit i pagujnë atje, krejt. Tha, dhe me na i pruni, për na vynë kamera, aparate, tha, për këtu, tha, mi pos. Edhe unë aty, thash, valoj, unë e Shaban, thash, me shku, shkoj, thash, po, në përkallëzë që nuk thejhna mo. Tha, A po tu të shë, thash, nuk po tu të në Shaban, thash, po që e rfetën sa më qënë mu, thash. Unë e më ljudhë, thash, krejnë të rëmë, thash, ju veç po rrëni atje. thash edhe, që e rfetën, jo tha uronë sy i rfetën, thash, e ku uroj fetë janë sy, bashkë kështu ja këmë bo, thash, aja vë një angazhu, thash, edhe nuk u dollë në të rëmë, kur i rfetëja, thash, për me ronë sy të policisë. Thash, ata mu më njojnë, në pesherë, thash, unë ka ra me shku në bisedi informative. Aty, tani, Tha, hajt, hajt, e më zbaj gore, tha, po, shkoj, tha, po tut e shan, tha, shjes, po tut na, tha, shani pra se po shkoj. Edhe, për mi tregu rastin une, për shemë, që më kanë përcjela ta, dhe mujnë, po, edhe një rast ju pata ik, po, protestat, mora pjesë në protesta mas rotës, si të likoshonit, i maj shumë do protesta ullët, që i ta kështu, me zile, me ty re, edhe, Masi e në kry ato, më ka njëtë inspektorët edhe une, ju komik prej, gati prej dure ju komik. Ata e ndalë të katërit atë pensit pe i kërë, sa e në konkerë, une ju më hi tru varezave, e ju më hi në përshpia në loqë, e ju më sielë kështu tani më shku në zyre, ku këna pas foksin ka të shpia e shabanezirit në rrugë për krejkuve, këna pas foksin ku e pagujshëm zyren, e këshillit për mi përcjel informatat. Aty, Kur shkoj aty, shkon profesori Jakup. Edhe unë isha mu shfrym që të ikë, edhe po më thëtë mu, ha qa u bon Zahrije, thash valoj profesore, më ka një ek inspektor, thash qështu, hash po u këthyn, kur hina shpia u zare u frigun, mos kona i sen, mos po hasin e rezistent në akun, thash edhe u këthyn. Thash se po, më ka një ek, thash edhe më hitrë varejzav. Thash i ku më kalu të ilat. Edhe aj, thash ty qesh, edhe për mu ma hjek, mu, Ja, në dhja, tha jetu, pa se s'ka kur gjau, ja, s'ka tha kur gjau. A unë e disha mirë fëllë që, por që jam për cilë, se u sheshin për cilë. Edhe tash, rastin për me shku atje, jëmë shku a ditë kom prej krejkuve, herët jëmë shku, jëmë po në bramje, kur më tha me shku në ester, dhe me ha për me ti të qërshur me shku, Me nëjë morë një format, më bramje, më qujë më shku, hashtë shkajtë fulli, ma ofër edhe pyta, hashtë konshtë, shaboni, tha në në likovëcë. E më qujë më shku në krejkovë, e pej krejkovë, në likovëcë, që më shku, dhe në krejkovë më shku kam, pej krejkovë, anë e në më ka morë një kërë, por kur nuk e di ku shka qena i përsën, edhe më shku në likovëcë, kur më shku në likovëcë, e ku më lypë shaban shalën. Edhe më taku me i rfetën, tha shaboni nuk u këtu. Me si tha nuk u këtu shaboni, atëherë i pyta dhe shtarë tjere, takuva Rasim Kiqinën që së dëshmur, ato Rasimi ma ka pagu një shfeps, një langë, tha Zahriko ke ljudhë, ullu tha pushë pak, tha merë frimë, tha tani nisesh për drenas. Tani prej ato, prej likur, si dhe me tha, jë mordhë, Deri në tërdeft që morë me një makinë, edhe prej tërdefti, edhe bajnë që kom, jë morë deri në krejkuvë. Kur i morë në krejkuvë kom, qa që lu dha shumë edhe u djersita, ulla për bolë shkullës në krejkuvë edhe për rri aty, po pushëj. Se u musha shumë frimë krejt, goti kom u mëro, shumica e fshatra mi ka lu, edhe... Mu taku me shabonin, su takuva për mi sëqaru senet, për mi honë nuk mu i shkoj se jam e rëzikune. Edhe aj ma la mu që t'fjoll
ti nuk po shkon se po tu, thash, thash, jo, në me shku po, thash, më tu të heq, thash, po të regoj një që më këthy, s'ka më këthy. Kur ty po shu në ata, u ardh, vlau isha ban sholis, elmi shola me kerë. Thash, e ju bre, te kisha dit e më ullë me prit, thash, në tërdef, të atje, thash, e mos me ardh kom, krejt kuhen, thash, se në likë ardh që më kom. Ku, thash, po më dhem, që Zahri, thash, po të shëha që jes kuqe, je djersite, më kredi lëkur aftyrës më kishë bon s'kuq për ljudhis. Thash, jo, thash, u bani thash, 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 po shkoj, po pushoj këtu të mi gjallarë të mi edhe, me këta, thash, medikanë më zhdjergin, thash, këtu se më kam e shku, thash, për Prishtinë. Edhe na ta e ku morë rrugën edhe drejtën drenas. Pej drenasi, ju kom, veq ju kom thonë shpisash, Po atje gjyshja jam, më lutë, mos shko brebije, mos shko e, mos shko e, mos shko e. Po se drenosi kreti boshatisun, njëri asni familje s'ka qenë atu. Heq, veç une në zyre që u dashke me bojë informimin. Edhe, une të në të isha me shku, edhe ku ishin me najtë ushtort, po Shaboni ma më theke, po na do është në drenas, Zahri, po na do është në drenas. Edhe këtu, tani, unë për cili gjyshja jam deri, të largë kështu në logje, e të më lutë, mo bre bi, mos shkoj, mo bre bi, mos shkoj, mo se ty me nuk të shë mo, ma vajke, nuk të shë mo. E lutë, ndegjëme, oj, Se gjyshë është i këmë thonë në hone, ka se në hone dhe thash, oj në hone thash nuk kam qore pa shku, thash se u më kanë thonë me shku dhe ju këmë thonë shkoj edhe kam e shku. Edhe aty ju më njësë, ju morë në zyre ka, pe zyres e këmë taku gjemen, edhe tha që u më zahri, thash kam e shku, më tha në Prishtinë qështu, thash kam e shku. Thash po në shkua për më taku me Shabonin, mi sëqaru gjonat, mi ha që unë jam e rezikune dhe nuk u të zaj, pra thash, Se ta ku a kërkun, thash, une, a e ta mi kanë kërku, thash, uniformat për njësi speciale, thash, unë du të me qu. E mora dusjen komplet po klikut tri këtu, 5 filmat aparatit, krejt me deklarata, me fotografi, me krejt edhe e dërguva. Dhe më ha me gjemen shku më dhe në glan asil e lëpsha fehmin edhe gjeven mi taku të dytë bashk, po nuk ishin qenë glan asil. Prej glan asil atu, E kom taku gëzimin, gëzim rishonin edhe thash, gëzim, mu më përcil, thash, ku, se më dzoni më tërë, mu në dobro shefës, thash, mu më qute e gratë e juve, thash, me bujtë sante, kështu që nesën me në gjesë, thash, me shku në për Prishtinë, thash, me dalë në grabovët, me hypë në autobus edhe me shku në Prishtinë. Na ta më qërë në gëzimin, shpi, kur shkoj në shpi, tha që ku ki shpi, tha që qelësin, bëllë dhuma ki, bëllë vetë, një, thash, ja, në sri këtu kur, Apo jem edhe në hash. Nuk muj thash unë me nej, thash se unë jam, mas por jam voj, thash jam pa martu, thash e rej, thash, më thet kush nëj sen, më në gjithë kush nëj fjallë, thash edhe, që më ku e ki grunë, thash dhe grunë, e kam grabëft, tani hash për cilën dhe në grabëft. Edhe qatë natën, ka e nashku u shtartë, më shkëni se ka sulme, tha kante o bilici, edhe, Kem shku në Grabovc, kom bujt në familje në Grabovc atë. Kur kom shku në Grabovc atë natë, kom bujt atë të temisht të gzimit, gzim shëshonit, e ka posë edhe grunë atë të vendëst, me fmi, edhe atë natë, isha kanë lullë të jetë, se gjithat rrugë që e bona në Likovce, prej Likovce, në Krejkove, në Drenas, tani ja në Glanasil, pe Glanasil në Dobroshevce, dhe pe Dobroshevce drejt në Grabovc. Kështu që, Me njëherë mu ty njëjtë më kësh pas marë gjumi në krevet ku kom qenë ullë që aty. Edhe veç ma këshin qitë një batani, më këshin mbulu, edhe më kanë lanë që ashtu. Kur e kish bon gati një pula jo e zoja shpis, ku nata e gruzë të gëzimit, gruja hakis, haki mjekicit, edhe tash, po më qënë mu prej gjumi, që tha me hongër buk. Thash, o, pse brem qëve, thash, se s'jam kohën, thash, se ku morë dhe bukë, thash, ma ka në gruja gjemës, thash, rrugës ka e morë, dhe ku më hongër, thash, edhe, me djath, thash, edhe,
Ma për njerë të kësha ditë, më pas në më rëtenë, pas të më qurë me, me hangër pulë. Po qa që isha për gjumë, shumë së më shëjke gjumë, edhe pi tha ma diqka, qa të cupë që ke posë njëtë ma qitë mu, qitë ma hashtë e shpetë edhe gjumë ma venin ku kom e rohë. Atu e kom hangër ata me, shkrejt ju më qurë, veç mishin, as buk tjetër heq ju më qurë, i kom la durët edhe drejtën dhëmë i më shku komplet. Kur jemi ngrit me ngjes, një qysh, një e kisha një parandimje, edhe ka i krej i flokë pas qyre, po me ndoj edhe thash që e besa nuk ka më këthy më shpimo, edhe pe këqyri vetën pas qyre. Edhe pi tha maso jusë, thash bre, thash diqy shumë janë ftofshëm, thash për mas me shku, thash se kanë mu më arrestu. Ja, bre, tha, hajde tha veç kësi heri, tha tregom ajo, se ajo me mu në Prishtinë dhe keme orë, me mësu këshillin që kur të kishë diçka hera o tjera me kry pun këshill, unë i kam familje në Prishtinës edhe nuk binë në sy, edhe shkoj veç mësë ma zyre të këshillin, hera o tjera qoj materiale dhe marrune edhe ja u bijuve në pa problem, ajo gruja. Shumë gru kështu burnurë dhe zuja. E tha, se i kumusha dhe dy shisha qumsh, tha mja qu vlaut sët, tha mi se kum je ljupen, tha dhe, po shkujna sët, hajde, po shkujna, po shkujna. Dullëm të autobusi, po gjatë qëndrimit të stacioni autobusat aty, aty e kum vreqi një kerri inspektorve civil, ka ordhë aty si dhe drejt për Prishtinë. Edhe kemjoni ato që i pa deshirushëm që më s'kisha më po në autobus edhe më njëfke, edhe më tha, pse tha më së mund përësit, mu tha për më me shku ti në këshill, më në autobus a i me gjithë gruer, edhe unë ato dyshuva shumë. Edhe shkumna në këshill, inspektor në qatë ku ishin kohë të mprit të shpia Bajram Kelmendit. Po une nuk i kumë rosh të shpia Bajram Kelmendit drejt kështu për me hi ku ka qenë këshilli në bërt me dërejsës vjetër. Po i kumë ro, unë shë një shpia vjetër halosët këtu, kur të kthehesh për të zyret e qeverisë. Aty edhe tani është një rrugë drejt që në të rruga me dërejsës. Ka që ajo shpia vjetër i kumë ro kështu, edhe kështu që më ka ro, kur i më shku, veç rrugën qështu me kalu drejt, 4 metra dhe me që ato 4 metra rrugë drejt në bërë të këshillit. Kom hynë ato krejt, e kom dërzu dusjen, kom bisedu me limken, krejt, edhe kjo gruja shkojt të vlavi vetë, atje tani më tha që telefonin, në veqëm thirë tha për këshillit, edhe kur dolim, dolim bashkë, tha për me shku për drenas. Kur na ta, po vjeni bashkëpunëtuar që u kohë i këshillit ato që ka punu në këshillit. Në ko gjanë më është i vjetë e një smeti, po më bjem një ti nuk më kujtuhet edhe po thot, pasha zutën tha, te vojzë tha, Zahrije tha, këshillit u rrëthu krejt me inspektor. Tha dhe po thujnë për kërkuj një vojzë flaka që rrejli. Edhe, kisha flakë të gjata, dhe më thonë të riktu, edhe i kisha ka që rrejli flakët. Krejt njëri edhe i ri atë, ndryshe, ta është s'kisht tjetër vojzë të me flaka që rrejnë e përveç mi. Ato, po më thët Ibra me Ibrahim Akullit, po që kanë punë ata me Zahrije, në tha Zahrije u me post të vogël, po më thënë ata spedin se ku për cilët, qëfar punë këmë kryun edhe që shumë kanë për cilët, ata që shumë kanë ditë punë, si kur për, më pëllesë për shemëllë. Edhe, tha në qëfë se o për më në morë, tha, unë e tha jam sekretari këshillit, Bëgjet Shola, tha ti e antori kërësis, ba që adem tha kërëtor, tha në morë një vetë ma e vesë, tha s'kanë punë me Zahrijen. Hajde tha Zahrije, a ke hongër bukë, tha shtjes kumë hongër. Tha, hajde tha dolim që të ofër këshillit, tha unë i bërek, ture hom ka një bërek, tha, mi këshin pas bo gotja të kamerat, po i preqa fotografit, një kopje të fotografive, më thana, po ki dëshirë me morë me veti, thash po, vëllë, dhe të mjesin si dëshmi edhe mund të kam një kopje, thash pi pres fotografi dhe i të marruen. Marruen, tha, shumë shpejt fotografi, tha, nuk, as 15 minuta hazvënuhen, tha, se na i quen film atë atë, tha, edhe e merë një kopje të fotografive, tha, me veti, ti këna bogoti, tha, kamerat, uniformat, kreta i kem bogoti, tha, po të për cilo me makinë dhe i në grabovc. Pe i grabovc janë e, tha, janë ushtria u qëkës, tha, edhe të qujnë deri
atje dhe në shtab ku kemi që uniformat. Kur unë nola di, edhe veç I kum hik, numrat e telefonit që I kum pas të zonës atje, krejt që kum pas numrat e telefonit, bluhin komplet me numrat e telefonit, me të ushtarve, me të shtabit, me krejt edhe, ja kum lan Limkes, Halime Morines, se Limke kena thirë, edhe veç le të njëftimin e shkive mora në gjepë. Kur në taman jena dalë, të mu kanë vërsul mu, drejtë unë, inspektorët edhe pa prit ma shtu rap, më kanë kapë edhe me njëherë, më kanë kontrolu, se kanë mendu që kam horë, me jam erë më dëstë. Edhe, unë e nëzura veç le të njëftimin në dorë, më ponë, atë, edhe tash bëgjetin, ta kanë, s'kanë dashtë me morë, me siguri, po edhe mu edhe Ibrahim Akullin, po për Ibrahim Akullin kanë kujtu që unë shtë agrën në Ramadani. Se këta për mes telefonit, kur ka full agroni me zonën e laushës atjen telefon, krejt përgjimet për mes telefonit që kanë po. Edhe në atë moment, kur e kanë marë Ibrahimin edhe muna kanë fut makinë, edhe kanë byllë dyrt, edhe ajme e ka lajmëru stacionin atë kryesor në atë dyshin, tha, pja ban sërbesht, unë e kuptuva më njëherë, tha, e morën Zahrijen, tha, edhe agrën Ramadanin. Unë e dita që nuk pedin për Ibrën që unë Ibrahim Akulli, po mendojnë që është agrën Ramadanin. Se në fizionomi janë kështu si dytë janë bjënda, në gjajshëm, që kjo Ibrahim Akulli që ka qenë ministri për emigracion, për botën e jashtme. Ky ka qenë antar I këshillit atëherë. Edhe tashti, na kanë qunë në stacion të policisë në të dysh, edhe na kanë futë në dhoma, njonin në dhoma nëmër një, njonin në dhoma nëmër dë, mas pare kanë futë Ibrën, mu më kanë qunë në dhoma nëmër dë. Edhe këtu tha tashti reqë të tha pret, tha se na kena me festu, tha se na kena nëzonë shëtë kalitën. Polici. Edhe ato krejt, policët, anena Ibrën e kanë marrë pyetje, edhe një nga një vishin policia, ma qilëshin derën, edhe heqin kapelen, edhe ma bëjshin desi shëtë kalitëa. Tha, na kina sëtë gjafet, tha, keme festu që të kena nëzotu, tha, se të kemë kërku mëti, tha, dhe që na e edhe në dyre e gjallë. Unë e veç rrisha, më qëndrim të trak, edhe ma qëjtë zotin I gajret, po një të kishni. Si, nuk di që me tha. Edhe në makinë, kur na kanë shti, unë e pjaba Ibrës me adi, me peprejkin gjungë kështu, edhe pesho Ibra unë, se kumë ditë, se kumë njohë Prishtinën, për shumë, kumë ditë me shku në zyret informimit, Levizit Demokratike, atje ku kanë qenë, ku I kanë pos zyret vepëmtartë, kumë ditë me shku në këshillë për mbrojtjen e drejtave, stacion të autobusan, spital, do qenë dra gjështu, po jo krejtë për shumë të në rrugë, cikur këta që janë venalitë Prishtinës. Edhe tash ata në makinë të në qunë rrugë për të këboshqe. Tash Ibra, Të me ndu që zëtë që ka bon, a I masaneju më ka thonë, mos jena liru prej, mos jem liru unë prej burgut, u më ka thonë, tha thash, që tash përna qojnë me na pushkatu edhe, zëtë e di që ka bon Zahrija. Që përna qojnë knej, se knej, tha, e di isha që sënështë në të dyshja, tha, në për të këborë që tani, krejt në kanë sheti qashtu edhe në kanë pru, sa që janë në të dysh. A une të ja bon Ibrës, të e, adi, Ibrë, a I të ma bon. Më sëmë prek makinë. Ato Ibra e kish paska frika se mos përna qojnë konë me përshkatu. Unë e heqë, një farë qëtësi e kështu në vete, një farë gajreti edhe në ftyrë dyqyrë si e qeshur. Ma qëj zote atë qesh në ashtu edhe atë forcë për që di. Kur kemi shku që na qunë në atë dyrë, shtani na këthynë atë edhe ka rrëthore spes, mësje kanë morë në pytje Ibrën, atëherë kanë shu gjatë ditës. Mu erdhe në më thanë, tha, kolegen tanë ta lirumë, tha, ti mbetesh këtu,
tha se ti e di ku e ke fut kukën. Dhe më thonë që ke hynë në ushtrinë shërimtare të Kosovës edhe si pas tyne ajo ka qenë rrugë e gabushme. Tha, kolega jo tha, liruhet. Edhe ato, më kanë pytë rreth agronë Ramadanit. Absolutisht, nuk më pranu me dha asni rast për to. A e një e fatë, diqka je ka hecë këmë pranu. Edhe pse ata këshin qenë djeni krejt, se e kishin pas përgju, se agroni ka pas telefon shpe, edhe ata telefon në zundë kanë pas la ushës atje, krejt telefonin e tyne. Edhe më kanë maltretu fizikisht me një shqip i drumit, me shufër gome, a shup loka, deri sa e mali valjusë. Edhe qëllën pa të në bo me ujtë të më gjuhu të një. Në 12 natës kanë të në më mëllëshu. Del, me kërsnime, del për stacionit. Del për stacionit, thash nuk dal. Tha pse s'dal, thash. Unë do më shku thekë te gruaja jam. Thash po ti shko te gruaja jote, thash shkoni te grata juaja, thash to janë objekte të pushtetit, thash unë rri këtu në mëngjes, thash në kohë nevoja, thash shkojnë mëngjes, natën nuk dal, thash se s'kam ku më shku. Dele, thash mirë, unë kam një hall këtu në Prishtinë, thash a ka mundësi, më ma jep telefon me thirr dhënrën me orë të stacionit më marr. Ju tha s'ki drejt në telefon. Unë e disha që sa e rënë që më shujnë, po ata dëshin me të maltretu dhe dëshin me të qitë për stacionit, se një kolegës të një gjevat bëllik bashit, kër e patën arrestu, dhe më ha, që shtu një atë natës natën e këshin pas qitë me forës për stacionit, edhe ja kanë bënë një arrestim dytë, edhe ja kanë qitë presin, kanë këshyrë mja humë fejen. Ka qenë bashkë arrestu me gjemë binokën, po fati ti kishë qenë që gjemën kanë intervenu njerëzt. Dhe me tha, kanë intervenu njerëzt e kanë nxjerrë me të njofshëm, tani ata jenë kapë me zveti inspektorët, pse kjo lëshu me të njofshëm e kyja, edhe në qatu në kratë tynet, në kratë gjemës, tani del edhe gjevati. Edhe une paramendojsha rastin që këta qëllimin e kanë më mabon rastin e gjevati. Ata kategorik del. E kam biljat vendimin kur e kanë përgadit në 12 natës edhe më kanë shtime në nënshkru. Del tha e kryve dhe tash deljet për shpije. Fix në ora në e natës ka qenë. Në 12 dhe rinë që ato dele, spranojsha, heq. Zdal tash për objekte, së janë objektet e juve, tash është objekti shtetit edhe ju mëni me shku në shpijat juve, tash. Unë e këtu Kur gjonë së pëngoj, thash, unë shtruja dhe nuk dalë thash jashtë, së pranoj kur që ish. E ponë që unë jam e vendës kategorik. Edhe isha në gjendje shumë të kishe, isha shumë e ljudhne, edhe maltretune. Ata prapë, të monë pytje, të monë pytje. Kur asë një minutë, të onë notën, kur rafsh 3 ditë, kur me flenë, su kanë lënë. A kanë që është situasë? Ja, sërbë kanë gjendje. Po Shqipe në kanë full shumë kjartë. Ka qenë një bronke inspektor, që aj ka qenë dhe maheret edhe inspektor edhe në drenas. Ka qenë një periqi inspektor. A, e një tjetër që ka qenë kryesori ty në ati në emri nuk ja di. Më hamë pëtëshin rrëth veprimtarve, rrëth komandantve, për Fehmi Ladrufcin, për Jakub Krasniqin, për Shaban Shalen, A është, tha Jakub Krasniqi, në që ke, thash nuk është. Tha që është nuk është, Jakub Krasniqi, thash nuk është, të në kur në uniformë se kom po. Thash edhe ushtrisit duhen djem qëndet shumë, thash edhe djem trije, thash përsur Jakub është i vjetër, thash në është edhe smut për i sheqiri, thash i burgu usër politik, thash nuk është, thash në që ke. Edhe Po më pytë për Shaban Sholen, tha, pse Shaban Sholen ka ikë me makinë, tha, në pëtër, këta, kur, për shfar arsye, tha, ka ikë,
ka qenë i veshur, ka pas armatim, tha, pse ka ik, tha, dhe ka la makinën për tërk. Tha, shiu, as ka qenë I veshur, tha, shpokë, nuk ka pas patent shofer. Ja, sështë e vërtet, tha, dhe ajo në që pjo, tha, shiu, sështë, ata, që ashtu me këmgullje, unë e sështë, spranojsha, ta një më rreshin që ashtu. Edhe për fehmin që ashtu, më kanë mundu shumë për fehmin edhe për gjeven. Bile edhe në këta kuze kam të shkru në, kur I ku më thonë thash, unë e des me zhek që se kum po fehmin edhe gjeve la drupcin. Edhe që ashtu kam të shkru në, në këta kuze. Edhe rafsh 3 ditë që më ka në majtë në stacion. Të maltretu, të manë pytje, kur pa më lau me përshu. As vetë nuk e kom di që kam qenë qatë që furët edhe që mujë me qëndru pa gjumësis që ashtë. Nuk e kom besu. Po atë e kom vërtetu se kanë thonë pleqë njëri ju ishë maj furët se guri. Se dhe Shqipë ka forma që shumë kanë maltretu. Me dy durët në tavolinë. Që dhe resa më më kalëshu gjak dhe jetë. Edhe ato, mas 3 dite, që më kanë mojtë këtu edhe, mas kretë aty në maltretime dhe aty në pytjeve, kanë dërgu në Lipjan, në burgun e Lipjanit, Edhe atje, kër jem shku, më kanë dërgu vënë prej burkët. Rrugës kam kanë dërgu, je po të gjujmë qëtu, je po të vrasëm qëtu, forma tjera, je s'ki me dalë kur prej burkët. Lëlloj kërsnime, lëlloj fjallsh. Edhe, po para se me shku për Lipjan, tha... Na e kryetu me ty, tha, po nëse dënë mës me qëndru në burg, tha, I ki tri oferta. Oferten e por, tha, e ki, nëse dënë, tha, po të abojmë pasaporten, edhe po të qesëm jashtë cilin shtetë dushtin atë qesëm. Veç mës më këthy në drenicë. Tha, shia, kur s'dalë jashtë? Se se lëshoj venit tem, tha, nuk kam nevoja, s'kam pse me dalë jashtë. Tha, mirë, oferten e dytë, tha, e ki, me jetu në Prishtinë, Tha ti halla ti paske këtu, me bashkëpunu për me neve, tha je liru me prej burgut. Tha shas ton, kur se pranaj, thash. Me dit që kur thash zdal prej burgut, thash se kur këtë ofer, thash, me punu kunder publit tem, thash se pranaj. Edhe ofertën e tret, tha, e ki, na jem që të tre, tha, nëse pranan, tha me orë me neve në kafeteri. Edhe trup, tha, me flajt me neve. Thash, ja. Nuk e kumë rujt, thash, une. Vajzrin tem, thash, për juve. Thash, as me mbo kusht, me maqit kusht I mu. Me prish vajzrin tem, thash, une. Për mu liru prej burgut. Thash, mu së më vynë jeta mu liru prej burgut, nëse une 10 vjet aktivitet, thash. Edhe aton, thash, Kom bo një aktivitet krejt me burra, thash, se s'ka pos femra. Thash, në fund, me dështu me juve, thash, kur se pranej, ma përpora e pranej vrasjen, thash, se kushtin që me përshën jo. Mirë, tha, nuk ko problem, tha, ti mbejt është në burg, tha, këto dere sa të plakësht, tha, edhe na dërgujmë Lipjan, tha, në burg I femra. Edhe më qunë burg. Në urtë vona mas vite, aty kur im shku, ka kontrolu këshë një mëtër medicinale, tha edhe të miku më kontrolu. Edhe më shtini më gjvesha, jam po në gjendin që shë janë, edhe ju tha, s'ka kur gjanë, tha, shumë mirë, është nërë si mëllë. Që në tha më pastru? Jem shku, më banjë, jem pastru, mi kanë dhonë, pijamët, dhe rruba kështu, do të burgus në të këqia, dheri sa
ti pastrej rrobat e mia edhe pantollat edhe sitrin e kisha atemen. Edhe mas anej, tynejt, mas një kuë, mas jo pastrova, më teren plëk, krejt, më kam shtin dhume numër një me beharet a falarin. Beharja ka qenë për Izrejnit. Kam qenë tri studenta atu, që I kishin pas arrestu, një muaj e dy para me, 20 maj më duket. Në atë tetës, unë me ti të qërshur, edhe aty për në dëgjoj në koridor të bisetu. E dita që kanë më më qitë prapë më maltretu. Edhe më kanë morë, kanë qitë jashtë koridor, që kjo një nadica Boshkovic, edhe një Slogjona Arsic, dyat kanë qenë Klipionit. Unë e emra tek Masanej, ja u kumësu, e pata gjetë një dokumentacija në shkollë ku ishin ka emra të gjithë avgardinë, edhe aty I pata ledzu, se ma shumë e pseudonimi e theshen, edhe me emrat shkurt. E aty I pata mësu emrat, pe që ati registri në shkollë, në koridor, që e pata gjetë në Burg, emrat e gardieneve. Më kanë qitë, më kanë rejnë koridor, pasaj më kanë shtimë dhe më kanë lënë. Tani, flejt natën, kanë ardhë regullisht të më këqyrë, dhe sa nuk im shkuone, në Lipjan këshin qenë gjitha, për gjitha Burgus në gjyrë të hapëne. Momentin kur kam shkuone, dhe më thonë, është ndryshu me disiplinë, me gjitha jë ndryshu. Se në Burg mu më kanë trajtu si personin ma të rëzikshëm. Dhe më thonë, femna ma e rëzikshme prej gjitha femna të tjera. Bile dikur, fillova mi u mërzitja dhe shqiptare, që më vjen keq me thonë, se më theshin, sa s'ke qenë ti në Burg, na këna bon se fa. Momentin që erë dhe te, na jem të hikë përshka këtonin për në mbyllën dyrët me shula e me qelësa se nuk ne kanë mbyllë kështu. Kemi komuniku dyrët, hapun I kemi pasë me zvetje kre. Edhe ato, po më thëtë, gardienja, tha që tri dit jena të pritë. Dhe më thonë, I shko I përgaditu në arrestimi e më për e tyne. Edhe një raz du me cek gjatë morjes në pytje sa kam qenë në të dësh, inspektori folke me dikan drejt për drejti, prej drenosi, shqip, a i folke shqip, kë me ta e ndëgjëj ke në telefon, se ndëgjëj ke zoni krejt e telefonit, ka I spjegoj ke për mu. Edhe ka orë një nesrit me nxes, ka orë një gardiene një sania, gardiene ka qenë shqiptare. Edhe ato unë I këmë thash, a muj me full diçka në besë me ty, thash edhe a je sigurt, tha po, thash mundësisht, thash, e qënë fjallë gjithë qysh dhe në këshilë për mbëjtën e drejta me shku, thash, edhe mi qu fjallë a gërë në Ramadanit mu largu. Thash se kanë arrestu. Thash se ishin djeni për të qënë. Se këshin përgju telefonin. Se gjatë maltretimev, kur unë s'kom pranun kur gjanë, ata më kanë shuën qizimin e telefon. Kur ka full drejt për drejt, ja gëroni me shtaba tje. Edhe I kanë tha ata se keme që unë Zahrije në marë. Edhe në momentin kur më kanë maltretu ata dhe më kanë dhënë zërë se ti e ushtore ushtrisë shqiptare të Kosovës me pseudonimi malësuria, unë s'kom pranun heqë, ata më kanë qitë fotografin tem, që më këshin fotografu në stacion të autobusat. Edhe më thane, e njef këto, kush më kje thashone? Po kje tjetra, hash këton se njef, hash më kanë përshkru, është e hullu, ka rruba farmerka, është e një më trup, që shtu, hash asë se di ka ha, asë kushon, thash mund është
Lirisht më mytë thash se nuk di kur gjën për ta. Edhe fakti është që s'disha. Edhe... Tre mujtë ditë resht, gjatë qëndrimit në Burgun e Lipionit, o kanë ardhë prej orës 10 mëngjesë, më kanë marrë në pytje, o mbrëmje prej orës 7 deri 10, 11, kanë herë deri 12, do marrë në pytje. Rapsht 3 mujtë ditë. Bukën, mi tavolin, mbrëmje kur ishtë dorka, qashtu e të ke buka, pa e hongër, unë aty marrë në pytje. Hangëshin krejtë gratë, unë e isha të marrë në pytje të maltretu. Pse që kishtë ata dhe pse kishtë. Veç maltretimet në burg Lipionit i kam pas resht. Ja di një rast shumë për njërë behorët a falarit, ajo e ka pitë cigarën, së nëse kumë pitë cigarën, nuk e du dohon në kur. Edhe ka pitë kësi cigare, laki straj që shkrujnë. Edhe ato në me se kam gjyrën e kuqe dhe shkrujnjët e ziza. Edhe tash më qëj dreqi mu, se kur jesh kurështare edhe dhonur mas një veprimtarie, edhe tash edhe pjaqes dy gishta cigare, kështu për mi edhe pjetan që simboli u që kës u që kë, thash vetë cëna dhe edhe një shenjë të dhe thash u që kë, thash edhe tash behorja, piprejna pra, edhe kemi prej dy paqitat e dohonit, një aja, një one ka tri shkrunja, po në në gjep, edhe behorja, qka ban aja tash, kur në qesin e i venë shetitje, ajo shkon edhe qëtë, e shtin këtë pjesën e qesën, që është me qesët lastikit, që është e pështjel pako cigares. Edhe e fut atë farë pjesën, e ku që me shkrujnë atë zeza, aty edhe e shkrujt e në vetër, e kishë posë shu që asaj jehuna, që ka qenë dhe u mën tjetër, ditë lindin, thotë edhe pjauroj ditë lindin, ja shkrujt e aty se, i bëf 120 vjetë, urime ditë lindja, krejt kje pja shkrun. Me lapt, me kse qibritit, se jo lapt, se s'këna pos lapt më hena, me qibritit. Edhe tash, kur na dullëm të shetitje, në dëmë dhe tura, kur në kuha qesin mi bo një 2-3 kruga jashtë në shetiture, shko një Suzana, ka qenë me trup me shkurt, e batushës sërbe. Po më bjam njësoj nuk më kujtuat veqe djam njën Suzane ka posë dhe me trope shkurt ka që. Ajo e ka pi duhonin edhe me siguri i ka shku mi a vjellë cigaret, se i ka vjellë gjithë. Se arna kanë qitë gjithitje, ka shvizurasin, ka vjellë cigaret burgusnën. Edhe tash shkon atu edhe me morë cigaret mirë po kure she i bjenë synjaja. More s'ka bo një dytën veqe ka qildi dretare. Edhe ka thirë, hajdi drejt mrena, urgjent më dhëmë. Edhe, po thëtë behorja, ku ku ma ka gjithë letrën, tha pune. Kjo e shkrujti, tha du mi thëmë, me lutë gardienën, se koje hu në ditë linë, të na pjaqën qitë letrë. Adi, se jo vetë mja dhëmë, në njëri legale, se s'kish qysh. Se na përcilëshin, do ma kur qeqen qëtitjet përcilëshin, kur dëbishin përcilëshin, ajo për mrapat i s'kish e qysh me komuniku. Veç e shfrytëzeshin rastin kur ishte në gardienë shqiptare për shembull, aty kanë shumë më shfrytëzuar rastin mi qiu shpionat gratë mi, mi vdhona informata dhe mi ful diçka derisa e kanë pastru koridorin kush e ka pas radhën dhëmat që kanë pas merren pastrimin e koridorit. Kur shkum aty, pi bjen dy fleta të bardha, dy kimika, tha shkruaj deklaratën, tha letra që është e jutja, behores, tha, edhe u qykëja është e jutja mu, tha se ti e u qykëja. Edhe tash, po se më shkuj kena këto kuzë, ushtore është rejqlimtarë të Kosovës me pseudonimin Malësoria, edhe tash ato e kanë ledzua këta kuzën, e dishin veprimtarin tëmë, edhe mu ma bëjqin gjithë, u qykëj, bane me në drejturi komplet me ekipën e vetë, vike kur më qitëshin në shetiture me shetit, edhe më këqyrë ke ka hesha se kur, me gjitha ato malë tretime, kur ku kënull nuk e kam e jetë në shëtiture. Edhe më është pëjtë sëtë ma përmenin. Bili kështë pasoni e ishtimes që aja me ku klartë veç dreni cokë jo. Se këqyrë i petë këtu të unat, se ka pas dy qika të vejtat aty, edhe këtu tjera që kanë qenë. Dhe të këqyrë i këtu të unat, dhe ta jo veç dreni cokë, dhe se krytë
thët, veç nalte manë. Ja u banë ty në djemëve të unë që ka kanë qenë drenicës atë në burg. Edhe, tash, thash unë nuk e shkruj, pëse me shkru thash? Ajo, të unë se gjetë. Tash ajo, ku shkaj pusht, u morën vesh me behorën. Tha, behorja Zahrije, tha, këta më në arrej se më në arrej dyja, tha, ti mos pranë që, mos shkruj deklaratë, tha, unë s'kam qore pash, tha, se gjetë në cigaret mija, tha, të e din që ti se pinë duhonin, tha edhe, Rej për rej, tha bilet, ti bëll, tha për rej është për dit, tha unë si më rej kur, kësi heri të përvoj. Se këshin maltretu këtu trijat, as njën si këshin maltretu fizikisht. Për herë të por, behorja u maltretu qasi heri. Mirë po këty një dhemësha, unë, behorës jë dhemësha, edhe tash behorja, tha ti mos ga bo me shku, deklarata, morej me deklarata unë, për deri sot se ka gjitë këto. Ku kita unë në zari edhe në zura njësha, kisha në gjepë tre njërka, thash që ku kam gjepë. Ash po janë gjepë edhe me këqyrë, ajo nuk dihet se letër e qky me hëllë. Edhe tash, kur erdha ajo nalt, behorja e shkrujti, se kom shkru, e kom shuqen, së dhe kodit lindin edhe, unë e kom shkru për mjallo gardienes, në dorë mja për cilë për mes gardienes. Ata t'ja muren ato, jë t'i ke tharë në uftë brikoda 120, u që kyse, ke shkru me prapavije, Dhe me thamë e morën që zonë të ushtërisë ato me brigadë numëri, 120. Edhe këto u që kë, shkruje hati kjo, u që kjo e unë shtëju i ta shkruje ti. Thashë se shkruje. Thashë e ke gjetë e unë e ju. Përderi, unë dohonin se pi, thashë. Pse me shkru? Se shkruje dhe se shkruje, thashë. More shkruje, presione, kërcni me heqë, s'prani uva me shkru. E shkruti behorja, e mërën atë fletë behorës, temën e mërën të posë, për pa shkru, edhe qka banën. Bikqyrsja vjen edhe e thirë një shqiptare që sëtë është më burg Lipionit shefe. Më kanë thonë unë shefe, dë burgës në që në shku drenosit aty, se unë që jam shku kur. Asaj da, se këmë bilik, kur i këmë ra për hertë parë një seminar që i në shku për Prishtini, këna ra në për Lipian, për hertë parë, kur më ka ra në sy, burgu i Lipianit, atë të fikë ka dashtë më mra, qa që këmë përjetu ranë, kalimin, asaj dhe sasë unë e merë me menë. Edhe, tashti, për thotë kësojna, reheti, edhe drejturi. Kjo, Unë e bëllë i thash, mos e rea, di, rusë e gabën, mos e rea, thash, s'ki zërë, pa ta thonë. Gjithi thesha, hi që uniformen, që apo vjen punë të me punu me shkije, bukë kanë bëllë shqiptartë, me të mojtë. Dhe burim duke t'jashti kish pas punu, se pëllët me uniform edhe dukatë në gjitë në qafë vike. Edhe atë, aja pranoj me rej, ato beho. E mërë dhe noti pëse rejhi shqiptarja. Tani, përz dytë, e rejhi edhe gardienja tjetër, ajo danica, po më duket, po danica e rejhi, se tha, kjo shqiptarët ka silë pak. Dhe vërtet, edhe behorja tha, po i zahri më ka ra, tha, po nuk më ka ra shumë, tha, që shë silën të, tha. Po veç pësa me mbulu urnin e sojna. Tha, më ka ra pak, nuk u dasht me ndëgju urnin e soj me rejhi shqiptarë, thash, nuk u dasht me tra. Edhe, thash, si a kapshe për ndrejkin, thash, me ta u doshtë, më rejoni, kësojnë. Ja, tha, heqë, tha, se më karo pak, tha, noshtë, tha, hajtë, heqë t'yne. Edhe, kjo pej, sikleti tani, që maltretu, unë së maltretu, heqë, edhe vojza e ri, edhe drejt pej fakulteti, dhe më hapë vitit por fakultet, pej shkullë, drejt këtu, e tani, ju kësh pas lëshuj. Kështë pas tjetë ujë kur është maltretu. Edhe në rëja të rëba, krejtë që vita, trupin, kësaj dhe që rëjë shkina për të të të. Me që shtu ka qenë kërë rast, këtu në këtë rast, unë e di shumë për njerë, që i vetë një kërë rast që më ka shpetu behorje pa u rritë. Se murë si priveti veç vetë, hasë ty të pa të rëjhin, tha, shpesh, tha, po të maltretujnë, tha, unë si jam rëjë kur, tha, Ta ashtu kështu më mërrejt habilitet shpetë të kësoj rove. Edhe qështu.
veç për çdo muaj rresht që më kanë maltretuar në burg e pionit. Ku keni ishte fundi më atë burgës? Me 25 dhëtur, jam dënu në Prishtinë, mu ka mojë gjyqi, mu kanë qu. Kjo është në vitin 1998. Me 25 dhëtur, vitit 1998, dhe më hajim dalë në gjyqë në Prishtinë, ato edhe kishin arrestu dhe agrën Ramadanin. Ato e mora vesh që kanë arrestu. Edhe pse agrëni kishë qenë glanasil, në momentin që më arrestu, unë u shku në drenit, edhe kishë lutë fehmija, fehmila drufci, remos shkoj, se të arrestu, në misë u arrestu, Zahrija u randur, edhe krejt, aj u quar dhe ka mujtë me ikë arrestimit. Menaj në drenit për shemull, po që ardhja se mos po mi bojnë problem familje, se sa mi bojnë problem familje, së për mu mos i kam familje në Prishtinë, bile të përbollën veç me mua ata. Faktikisht, kjo shko në shpje, ata shkujnë, arrestujnë me njëherë. Edhe une, u majtë gjyqje, atë dit, i na dolë në gjyqë, e kum pas avukat Lirije Osmanin, e kum pas Ahmet Gjinufcin, dytë e kom pas Dastan Rukicin, tre avokat, treti kom pas që kanë qenë veprimtar të këshillit. Unë patën lutë inspektorët, a e dënë avokatin në shka. Thash, me ditë që kur zdalë për kësoj dere, thash se ti më ke arrestu, ti më mrej, ti më maltretu, thash ti më ke vro vllaznin, thash po vret shqiptar për ditë edhe ti më mbrojta, nuk ka, thash te une hiq. Asë rast nuk ka, thash me ditë që sëtë më qëpi burgje, thash une shka avokat nuk marë. Edhe tretë veprimtar të këshillit, dhe me thonë këshillit i ka angazhu rrëthmeje, une jam i njëth të e tyne dhe i falenderej shumë, që më kanë vizitu mirë, po ma vënd tani dastanin e këshin pas arrestu, edhe po më thëtë një kolegë në dhumë, ka heqojnë të mi, ku qatë shumë që i kanë maltretu, edhe thëtë, sa kam qenë, do më hopë, pa denu, para se me ordë kuha e gjyqit, e këshin pas arrestu Dastonin, tani Dastoni s'ka mujt me orë në gjyq, ka orë vetëm Liria dhe Ahmeti, vetëm këta dy. Edhe Tazaria avokatin mbre, thash, që ka s'po vjen, thash, dha jo, dha koka këtu, tha që pequen të miku. Tha Dastoni koka një kolegja atu edhe umës. Edhe me 25 dhëtur, kër u moj gjyqit, aty në gjyqë edhe sot e kam shkruunin a këta kuzë, kërë më kanë pytë se i përket tha një grupi terrorist, është për mu terroriste, edhe po më pytë shtetose ku në jetë, thash jam shtetose Republikës Kosovës. Tha, ku e kia të Republikë? Thash, për herë të parë një jetën time, jam shumë e lumtur që jam pagu nga këshilli komunal për financim, thash, e ka marrë një pagë sa dhe e vogël, thash për mua shumë e madhe, thash vetëm pse unë për herë të parë një jetën time paguën, pagën e parë e marrë nga Republika e Kosovës. Dhe u qmendën policia aty e gjyqi, krejt me gjyqtarë aty, ka qenë një femën prokurore, edhe aty ju ka këthy me i gjestem një policë, se herën, mu majtë një herë, mërëdhen prindë, po më qunë me lisica, lidhë dhe dështoj, se i këshin humbë qelësat e këtyne pranga, edhe ju dështoj gjyqi. Se së më ishin mi gjetë edhe tash në gjyqë, me dur lidhë, nuk kanë drejtë me të gjyku. Herën e dytë, prindis ka mujtë me ardhë, u ardhë vetëm ogja. Edhe, ka morë pjesë, ata grunit kanë qenë komplet familja, dojtë e babës, e kreta tu kanë qenë prezent. Edhe, kur më tha, i përket grupi terrorist, aja ushtri terroriste, janë kriminele, gjithë qka po thotë për ushtrin të unë, ato prokurorja. Thash, jam shumë e lumë tërë, thash që i përkas ushtri shqimitore të Kosovës, thash edhe këtë gjyqë ju, vinë unë nuk e një. Gjitha këtu i kam të shkrujt edhe në këta kusë. Ata, momentin, agruni edha deklaratën, po edha sërbisht. Une nuk e kom njuf sërbishten, e kom kuptu aty këtë kanë, po krejt me kuptu në gjarjen një. Edhe tash, gjatë gjykimit,
kur e ka dha intervistën ai serbisht, po më thot Liria mu. Tha, Zahrije unë shtë ka të ngarkën, tha, po thot se më ka fut Zahrije një mbledhje në Dobroshevt që unë shtë mojt, që ka qenë kjo me basenadem prej atëherit më ka fut në që kjo me furt, me dhunë. Më ka kështë nëllë, s'ku më pasë qare, pa, pa që ku në tështuë. Thash, ju nuk e kanë tështuë. Tha, po, po të randën vejpren, thash, o, kjo i martu, o, bobi, fmive, thash, sot dhe të lëshuin, thash, dhe të të qatë duën, krejka me boj, thash, unë e kam vla. Unë e nuk qurë, thash, këta me ku në tështuë. Thash, guft nevoja dhe burgun e ti, thash, unë e boj. Thash, se unë se lënë kërkan keqë, fmisë kam të shpia, thash, një trup njëri, thash, kurasha, musurasha. Thash, Po që adem e ka përdur shpesh e përdur këtë shprejnje, edhe thash, boba em ka edhe qika dhe djem bëll, thash, unë e kumë zrjedhë rrugën tem, unë e du me krydej në fund. Ka jemi shku, gardjenja, ka hëmë kanë qu në burg Klipjonit, të më kërsnu dhe të më thonë, ti për Kosovën Republika, ti për Kosovën Republikë ti, u që kë? Edhe unë hitë së po isha sa. Kur më kanë qunë Lipjan Brena, më ka fut në dhëmë, u shku ka bisedu me gardijen atje, edhe me njëherë, naltë në gjitë edhe më kanë zirë edhe më ka qitë, më ka shtrenë koridorë. Kjo tha është për Kosovë në Republikë. Që në bo, edhe të shtu. Tani, edhe pse u dënuva, prapë, maltretimet kanë qenë të njëjta, s'ka posë asë një dalim, se ka qenë dhe më hao denimi, u denuva 4 vite, edhe shkalla e dytë, edhe pse avokati boni ankes, prapë, dhe më thonë, asë një ditë s'ma hëqë, unë veq u me arru, e vërtetu me e njëti vendim, i gjyqit, kështu që në momentin kur Po gjatë qëndrimit në Lipjan, rafsh 3 mujë ditë në kohën më të ftoftë, do më thonë, 7-uri, 8-uri, 9-uri. Më kanë qu, në vetëmi i komnejtë, në betanë, pa dritë, pa dritare. Para se me dalë në gjyqë, ka qenë rasti. Edhe atë, ka qenë qaqë ftoftë, me do batania si të kuajve që i mbulujnë. Qasi, me trenir ka bish avesh, krejt, me roba qyshish avesh, edhe me ato edhe sjalej ke qa qiftoft. Pe i stofti, kisha dhimbje shumë të noja, më kapire uma, edhe mu quni lems, mu pa të bon si smundje shumë kompleks, po nam ku me ndu që më jetë për gjithjetin, po mu hoqë tani mu eliminu. Kur shkuva në Pozhareft, mu eliminu. Kur të shkuva? Me 10 qëshur, 99. Edhe këtu, tani, mas 3 mujë vdite, kur jëmë dollë, më këshin pas bon, skuq, sytë, krejt, mrena, gjak. Se ka qenë krejt terë. Dhe me thonë, s'ka pas hiqë dritë, edhe ftoft, më podrëm, veç gardienit kur vishin, më më prunë buken, edhe s'ke pas tjetër atë. Kur filloj më ngucë lemza, që më shumë më ngucëke, ka qenë që kjo dastan thaci, ka punu i theshin vesheraj atë në burg. Të ku pastrohen rrobat e burgu të lavatriqja, edhe me siguri kjo ka qenë të i lirështu, i denu me shkallë dy të kretë për fundune, edhe shkur të trupë ka pas pare, kush ka dasht me bo marveshje me ta, ka dëpërtu ma let. Po në s'kom dashtë marveshje me ta me bukur. E kom trajtu si armik edhe, më kanë trajtu ta manë si armik edhe atu. Edhe kë, pëllke për dritare e nisha të i thonë. Kur më ngutë kemë më lejnë za të ke, o, gajret, bre, se goti, goti, dëllëm, dëllëm. O, gajret, bre, bëjke. Kur në zërën prej vetëmije, se u afru ku hame sigurie kanë posta ma herët, kuhën e gjyqit kërë ka me dalë, edhe për më më qunë gjyqë, kërë më qunë dhëmë,
Në mëngjes po vjen u ka një danica plak një gardini. Po aja mu rejsë më ka kur. Heq. Bërtit e kërsnu kështu po, po kur mu më mra e nuk më ka rasë njëherë prej krejt gjitha gardinë në tira, aja mu rasë më ka asë njëherë. Edhe, po thëtë, erdhë me qele, këshin pasë se ajo dhëmë renin me dalë me pastru. Në burgë, që I pastrojnë me renë objektin ku jetojnë atë të burgus në të femna, dhëmat me renë, edhe po thëtë, tha, hajde dhëma juve ka renin sot me fshim pja u banë ty në ish me vlo dhe Saroqi, ish në kumrije vëca e Mitrovicës, ka qenë smutë, si pësi që kërë, si mashkurës, ka qenë te piqetë, kështu po nga një moment të bajka agresive. Edhe tash, në zdi edhe cila ka qenë pej femnave të, ma shkurt na trija kemi qenë. Vetë zite syve, më doke veç pak. Edhe ato bili prej vetëmis, kërëm kanë hjek, ka intervenu një lumëturie, Ferizi ka qenë për firmë, kishkun humbje firma, ka qenë janë I mujë ditë në burgje, ka pas avokat Azemvlasin. Edhe ajo, kë Azemvlasi mirë me drejturin e burgut, edhe kjo ka intervenu të Azemi, me hjek që atë vojzën e drenicës për vetëmi se gjuna veç ato e maltretojnë edhe e mëten. Thetën shumë e reje po më dhimet. Edhe po se më paten pyta, qëka e kiti azën vlasin, thash, kur gjo? E një, thash, veç në televizore ku më po, thash. Po tani, Maroke që e lëmëtoria ka kanë pastru gratë, vetëmi arma ka qelë shpionë edhe më ka hanë. Veç në kofësha gjallë pa intervenu me tjek për që tu I të kurse lë. Edhe tani që ta, se kur më hëqen në më pëtën, kur ma qilin dherën për vetëmi, së më pëtën tha që a kia zëmë lasën, thash, se kam kur gjallë, a e një e thash, veç në televizore ku më po, thash, kur tjetër. Edhe, ato e mora vesh që a I ka intervenu. Tani e kom kry gjyqin, aty masanej me vliden e lirun, por nuk më kujtu e të rastin, janë armë duket në të nëntës, e kanë lirua, e kanë liru në fund dhëturit në të tetës, nuk më kujtu e të rasti kërë e kanë liruve, që di që ju kom burë si sklotë shtu me shi kara, kërë e kanë liru me vliden, edhe me ta në dhëmën e veç me që të kumërijen që të smutët. Po edhe, ma herët kër jem shku, momentin kër jem shku pak ku kom nejt me abetarën, tani gjyke me I maj e kom pas në dhëmë. Mas jo liru gjyka tani e kom pas një sërbe. Ja gjyke në pas kanë qitë në dhëmë në tjetër para se mu liru, edhe ma kanë pru një sërbe në dhëmë. Dhe ma ha, një kod gjatë kom nejt me që të sërbe që kishë qenë për vrasje, kishë pas mytë një aslanin, një plak të ferizajt, këta në këmë pasën e më dhëmë. Edhe për mes kësaj bëllë, më kanë maltretu gardienet, po edhe mas I shkoj me vlidja tani për mes qësaj kumëris. E shtishin këta për më thonë se si të fleshte, unë e këmë të furë. Edhe kjo tash, kishëm vizit na, e as kishte vizit kur, e kishë pas mytë vlaun e vetë me mashë, kur ka qenë fëmije e mitor, edhe tani e kanë prunë aty, edhe kanë betë aty më familja s'ka pranu me morë. Tash aty manipuleshin me ta. Gjdo herë ty manipulu, edhe po më thëta e mu, tha, si të flejsh, tha, ka me të furë. U dash kemi dha me hangër krejt vizitën që ma biki baba, me portokaj, me mulla, me qa kisha, veç me morë me të mirë ato. Edhe një rast, më hinë një mene keqe, edhe thash, kjo është, Bogolinë është budalë, thash, nuk denë, edhe ato po punojnë me ta, thash, peper punojnë, edhe të flejtë me kasavet e këm po antër. Si po të më pure dhe këm piskabë. Edhe, rastit tjetër, në një rast që kena dica, e shtyn ato më mëngutë edhe, unë I rash një shuplak, për të kalëzoj drejtë një rash se smujta me përbalu.
edhe ju kërsnuva. Edhe në ta, ka ordaja, edhe më ka prun flitën. Shkruja hasjek e rejta, unë se pranojsha. Së është e vërtej, pas që e këmë rej, dhe se pranojsha që e këmë rej. Shkruje brena ton, brena kiton, shkruje heq, nuk pranojsha me shkrujt, edhe unë dzuni e maltretajtën, që kena tica. Edhe s'lash gjon pa i thonë, edhe ashtë tja ki fëmija, ki thash. Pa ta ndëgju që e ka një fëmi me të mejta në shpi. Edhe kur ja kumë përmeni ka orë, tani shumë shtirë. Thash, edhe këta të fëmija sërbet janë kogjat në dishëm, kur ti prekshë. Edhe shko ku i saj, të punu me saj, me ta, me që të kumri e vucen, dhe më thonë, më kanë me maltretu për me saj. Më mandej më të bombardime të natës? Po, tani... Edhe kur ndodhen bombardime të natës, mu më shtinë një dhëmë me Iliriona Johën. Iliriona Johën edhe ajo ka qenë për vrasi, edhe ajo ka qenë për shpuntuar me to. Sa që gjatë qëndrimi të ne, në Burgu në Lepjanit, këta sërbet sa mu ishin plaqkit bagtit në për familje shqiptare, plaqkit, do më tha, pulat, gjela, zëgj, gjithë shka të plaqkit bishë në të. Besa u nishin gjoja, lup të gërval, si kur i nësan ju shkoj kje gërval një. Edhe këtu, që kje vera me qitë Ilirionën, shkojshin edhe një zuj e rejgje i ka qenë për vrasje, edhe ajo burën e kësh pas vra, ka qenë një tip kriminele, unë me thonë shlirë, edhe thonë me plëtë përgjësi. Asë një tru më shirë s'keshin dajnive që e shumë shqiptare. Këtu shkojshin, punojshin, mirëshin lëptë, gatujshin në kuzhinë, për sërbet që sërbet shkëshin në për zonat luftës në drenit, e në për fshatra tjera, në për shtime, qytetet tjera. Prej atu i të ku sërëvish në flesh në të. Edhe, gjatë këti rosti, atu ju thujnë se dhe Zahrija është e një familje, përket një familje së modhe, ka pas ljope dhe dhe në familje të babgjyshi vetë, dhe Zahrija s'ka pun që nuk di me kry. Edhe këtu vinë edhe të mëtojnë që kjo slëgjona arsish me nadicën, të mëtojnë me mqu mu me shku me mirë luftën. Edhe kategorik veç me shku unë nuk pranua. Thash muni më ndra, muni më mbyt, thash se nuk je mordhë, unë mjë shërbi juve. Edhe nuk pranua me shku. Tani gjatë bombardimeve një më kanë dhume, Ilirionën ditën e bombardimeve kur kanë dhume me 24 mars 1999, po atë ditë, dhe me thonë, bramje filleshin bombardimet. Para se mu të rrugë në kuhën e mas ditës, prej dritare në larkësi, se mu afru zguzeshe heqë, po thë e shef që kjo Iliriona, një vojzë, tha, e prone një vojzë treflo, ka qurele, dhe me tha, është një dhurata Berisha, që e këshin gazetare, e këshin zonë zonë të lapit. Edhe, janë marrin me aparate, me që ka pas kjo inqizime, krejtë dhe e binë drejtë aty. Kur e prone në Burg, të Lipjanit, atë natë aty, e kanë gjvesh, e ka kota në rrubët. Krejtë që shë ka bono në vetë. Edhe kanë maltretu fizikisht, qaqëran, sa sunë e mërmeve. Edhe, unë dëgjoj kenalt, krejt se muri i hull, akustik, krejt unë dëgjoj shimë besejdat. Ato thujnë, edhe muri ka veshë në burgë, edhe sy. Edhe tash, mas maltretimit sojna, pëpysin mbikqyrë se një Liliona ka qenë mbikqyrë se burgut ato, sërbe, edhe pithujnë, në cilën dhëmë me dërgu këtë terroristën. Tha, që e në dhëmër ma të rëzikshme, tha, ti e din, tha, të terroristja tjetër për në dhëmë të. Edhe pronën në dhëmë me mu, edhe me Ilirionën, atë notë,
Beharja ishë shumë gjendje tranë, e kapi temperaturë, e hethe, e maltretu me qaqranë, sa së në mërë me menë. Gjdo moment nga frika që thesha mos po jep shpirë, ta ja mos po vdesë në burgat natë. E pyshëm beharë si... A beharë a dhurata? Kjo dhurata, dhurata si... O, kështë ta jam Zahrije dhe Mordina. Ato, kjo ka qenë veç me një pijame, edhe krejt gjveshën edhe zbatne, që ja kanë morë gjitha dhumat, robat që ja kanë la veshën, vetëm që ajo pijame vesh. Ato, një thash, prejt thash se unë i kam dy parë pijame vesh, se u dash ke mu vesh trash për mu mbrojt pak pe pëndreki. Dhe ma ho shufra e gumës, me ra, kur të biken robat hëlla edhe lkurën ta heqke. Edhe, unë e disha që në sy për, si hal në sy për maltretime, ku sa herdo ishin me bo qef ata, ato më kishin mu. Nuk ishin femna tira. Se si maltreto ishin femna tira. Edhe, para dhuratës, kom haru me cek rastin, po këtu po du me kryte dhurata, ja dha shpijamet edhe i veshi, edhe atëherë, dikur ma vënë, të e pyt regullesh së merë ke gjumi. Edhe pitam dhurata, thasha je mirë. Tha Zahrije, tha ju më gru që thasht tha, më ke pështu me pijamet. Edhe këtu, para dhuratës ka ardhë shahaj Safi e Gjakuves, sot është policin Gjakuv, kam një shoqe shumë të mirë, që jam shumë shoqe besnike dhe shumë ka qenë e guximshme. Edhe na tregoj që na e kishëm dishme natën kur kanë me fillu bombardime, dhe me thonë se gratë të i fshi, dhume sajna, na, që ju ka tregu aje, thët edhe jenë fituset që është ja Kosovës shumë mirë për shkën, thët, kanë hynë të hujt këtu, thët edhe bombardime, thët kanë me fillu me datën 24. Më honda datën dhe qërë ndishëm kur kanë me fillu se në njëftëj shoha. Edhe atë natë në Burg, në, kur kanë fillu bombardimet, gjithë policia me qka ka personeli, komplet me gardieni, me gjitha, krejt, kanë këqyrë me gjithë birat minit ku ka më futën të. Jenë hine për podrumet Burgut. Edhe na i kanë byllë neve dyrta me shulla, me qilca, me qka kanë pos mundësi, na kanë lëmë byllë. Dhuratën, tani për çdo ditë, momentin qatë natë, mos je kanë maltretu dhuratën edhe, e kanë maltretu edhe shahën, shahaj Safin, më kanë qitë edhe mu më kanë maltretu. Dhe më haku qatë natë që kanë fillu bombardimet. Për çdo ditë gjatë bombardimeve që kanë pas më maltretu mu, dhuratën dhe shahën. Falë zëti dhuratës 5 ditë, dhe më hatë derin të premë të nuk i ra ma shumë e nej, se si gazetare me siguri kry që ku që dhe ndërkomtartë ndërhynje dhe elshun, u lëshu ajo, veç që e kishon friken, kur se kun pas besimin që ajo ka mujt me qenë gjallë, thash si ka dalë prej burgu, dikun veç e kanë mytë. Ose në i punkt, ose e kanë nalë, ose e kanë keqë përdurë, ose edhe dhurota unë thash në Amerikë, unë vjen mirë që ka rritë edhe mu martu edhe ka fëmi, ku unë i kojë edhe me ta. Mas daljes dhuratës, mu e shohën, në kanë maltretu rreshtë. Logaret, ta s'kanë kursy edhe në ikbalë dhe gjafën që ka qenë shtatë zonë e ferizojt. Po, ato nuk e kanë maltretu trupit, po e kanë maltretu durve. Se ju kanë pas friken se ka qenë e regjistrumë në kryshtë në dërkomtar, dhe më hape kryshtë kusë dërkomtar që është edhe shtatë zonë. Edhe, po edhe asoj durve ja kanë dhënë disa shufra. A mu edhe
shohen rregullisht 2 javë ditë kur panol. Besa derisa ka ardhur ekipi I burgut me drejtor dhe ka hin tana dhomat. Mu vjen keq prej atyne që I kam kolegë dhe në përgjithësi prej femna, pse nuk e kanë gjitha femna të guximin edhe me tregu realitetin. Hën drejtori me, ku me dit, ka qeni në e delegacion që e ka kontrolu, e ka vizitu burgu në sene, që shpo kalon I mirë, që shpo kalon I mirë, që shpo kalon I mirë. Kur ka hasë të dhuma jem, kur orën dhuma në temë, tha, që ai keni punë, që shpo kalon I, thash, që shpo kalon I, thash, psa spedin të janë, thash, me urdhin të janë, thash, na jem të ju maltretu, të ju rej, thash, si kur lupt. Unë, thash, di kur gjo, aj serios, që? Unë, thash, di kur gjo, thash, të zdin, Thash po, këtu, asë një punëtër e jutja, thash pa urnin ta nuk gudzami si e lasë një të burgusni, me ligjë. Thash, urni e të është kë, thash që ti, thash, je aj që neve për na maltretën, thash edhe tu vjen na shetë men, thash, thoni që shpa kaljani, këse s'pe diti. Thash, ti e din që ka home, din që ka pim, e din edhe saher në ditë maltretu hum. Nuk ishin ato, si u bajke fix në ora 12, e lëshëshin maltreponin kupë qilë. Zonin, që kishin mjallë shu, edhe ka 4-5 veta, mund gjitë, edhe që më zirëshin mu, edhe shohën. Se dhurata I shpetoj, po lë zutit, bëllë e kanë munu, e kanë maltretu, po ajo dulë, po na I shumë atë. E mandemi për fundimin e bombardime, edhe tash Prej momentit kur ke drejturi me qatë ekip, nuk jam gjorje kush ka qena ekip që I ka dosht me në vizitu, edhe që unë u deklarova qështu, mu ne e kanë nëllë maltretimet. Edhe sot shohëm falenderën të reti, edhe se të unë, këtu thanë mirë, unë qam e furë tha kur thanë mirë kolegët e mija. Kur të rejet kolegja dhe ti mës hangsh maltretime fizike, pësi që kishtë normal që edhe ti maltretuash. Barëm të regoje realitetin, po ju nuk u cesh. Ti jesë mirë me sërbet edhe të shpetoj vetë. Kjo më shumë e keqe. Se kur je I lidhën, se grup je ma e fuqishëm. Edhe atu sënë të thënë kërkush, po edhe atu kishë. Edhe burgu nuk ishin njëjt për të gjithë. Se dikush pe kaloj ke kështu burgu. Pa hongër asi shuplak, pa u kërsnu pe I kërkujt. Po dikush pe lojke për të gjithë. E unë e kumë posat fatë. Edhe pas bëm me 20 prillë, Tani, po, me 20 prill ka ardhë, e kanë prunë doktoreshën Flora Brovina, në Burgë. Edhe atu, kur e kanë prunë doktoresha, ka qenë poshtë në intervistë. Momentin, kur ardhë, s'la gjonë arsit që dhe ka hopë dirën të une. Thatë, ka ardhë një kolegë e jutë, ja, tha e njefti, thash, nuk e njefë. Tha, doktoreshë Flora Brovina, që shë si ti se njefë? A ju ne njefësha, po asoj, si ja bëjshë me dhije që njefë. Se o me njëftë e njëfësha, e kishon pas qysh në fillim, kur kisha fillu vëmëtarina, jo ka qenë nivel qëndrur, kryetore e forumit Grus Levizit Demokratike në atë ku. Edhe tash, atë e prënën doktoreshen, une isha në dhume nëmër një, ata e futë në dhume nëmër 2, se na nërëshin dhumat, na nërëshin edhe Sleqin, se është isha që ki mua bet me një kolege, sleke, si do mos mu heq, ose ma shtike atë shkinen, ose që atë smutën, unë kur pa njonën ose pa tjetërën, s'ka me në dhëmë. Vetëm, momentin matë mirë në dhëmë e këm kalu, kër e këm pas gjyke me mëj, kër, do më thonë, isha me beharën, në fillim, Kur shkuva, tani mos e prone në gjyke me ima erdhë nëne 6.000 anvise, erdhë në dhumën tem, beharën e qitë në dhumë me me vlide Saracin. Edhe, aty, në gujtu të ajë rast kër u hikja,
e kishin pas maltretu se vllau ne ka pas ushtar. Këtë Muharremin, emni vllau I saj ka, mbiem pseudonimin Gjiqe ka pas. Ka qenë nonën e Deçanit atje. Se kjo në zhorë është e martume, familjen e ka tjunikut Deçanit. Edhe kur ardhë, unë kur e ka shtin dhe unë gardinja, u ngrita në kamë, prita në kamë dhe tash po dhe e kam byllë dhe në gardinja, e kum ullë davolin, kisha langë dë vizites prindi që më bike, langë, e qita langën për para, e qita kutin me keksa për para, ha, thash se nështë ta jihont, edhe pi të regoj. E njoftuva, unë jam qikja një veprimtare, jam vojzë, kom punu që shtu për qëta jam burg. Edhe pe pës këta, ke punu në aktivitet, ju tha veç për shkak dhe vlautë se më kanë po të janë dhe vlautë më kanë marrë. E u mërzit, ke kishë lanë fëmi në të shpia, mune me dha nga I retë që ashtu, I pa da thonë hash, heq mos u mërzit më të rajgjyk, thash se ti për një muj ditë ki me dalë pe këtu, thash ti, pa faj, ti kur qënë s'ke punu, thash edhe ty të lëshojnë. Edhe tash, dikur filloj u qetsu, u sen e pe këqyrë dhe u me ndërë të rrëtë që shtu. Edhe tash, tha, a që kjo në burgu, a? Thash, po. Thash, pëse që shëke me ndu ti burgu, tha, unë, ku më thonë burgu, më qojnë e dhe u më të rrëtë në kunë. Tha, që tu flejmë që ta kreveta, I shëke krevetat me qarëshofat bordot, ngrejhon dingë shtu. Qësh I regullojnë në burgu, s'lonë në rishem I regullu. Edhe tash, tha, Po këtu tha ka ka si në spital, atë më ka qitë gazin, kur që harroj atë rast, këtu tha ka ka si në spital, thash unë si në spital, thash po unë pak më ndrysha, thash si në spital së trej kërkoshe, këtu thash ki kujdis. Thash veç me full, mos fal, thash edhe ti e nona në visë, ty së të ngus kërkosh, besoj që s'kan me trej. Edhe kalej mirë, nuk e maltretun, Qajo lumëturia që dul, ja gjetë avukatin, urin Zvicër, pare ka pasë, në zërë burri vetë me pare. Kështu që unë jëmë gëzu, kur shkuaj e prej shpije, vishë për hirë si ka qenë anë e fëmijëve. E kumë pasë edhe Fatime Boshniakun, ka qenë profesore ishë anglishtes, edhe këton dhe u me kumë pasë, po nuk e lanë shumë, se ponë që kombinuj mirë, se ajo ishe intelektuale, e kuptoj ke jetën tëmë, edhe une aton po, e Gjakuves. Edhe kemi kalu mirë, por në lanë ku shkurt, me thonë krejt një muj e gjysë s'na ka lanë, edhe një rast të këqetaja, I pa ta thonë, thash përsërish ki kujdis, thash se ti je, misi je veprimtare në Terezës, nuk të maltretuin fizikisht, thash, misi në Gjakovës të kanë maltretu, kur të kanë morë, thash, se kur mu që më kanë maltretu në të dysh, thash, edhe këtu e ka dhe mirë. Jo, tha, ligji o që shtu, e ligji për merë, ajo e një ofke se sërbishtë në mirë, edhe, thash, përsërish të nuk ka ligjë, thash, në pëtë thamë, këtu ligjë s'ka. Thash, kjo, kohë e luftës, thash, Kjo në burgi luftës është, këtu lecë s'ka. Edhe nuk di që ka hasi, di që ka me gardinën, I tha, ligjion që shtu. Ligja, pu, edhe patën qitë, patën rej, ko gja shumë. E, ajo e vjetër, edhe kështu e dëbët, pe shëndeti, e mu patin të shumë, tani kur e maltretun, ma hëqen pe dhume, që të më dhume në tjetër. Edhe aja dikun I ka mojtë 6 muja 7, Qashtu më të rajgjyk I ka mojtë dikun një 3 muja 4, nuk kanë mojtë shumë, me vlidja qashtu I ka mojtë 6 muj, mo me vlidja në kanë shu pa gjyqë pa krejtë, me këton bëjshë a I gore dhe isha haqë që ti e lëdykës ty të lëshun pa gjyqë, dhe një me qashtu I ardhë puna. Edhe aty me maltretu, se kanë maltretu edhe me vlidjen. Asaja nuk është maltretu. Në kështu që me dhejtë qërshurë, Neve në kanë që për Pozharevc, atë ditë në kanë që, pa në tregu se ku për në dërgojnë, në kanë që herët në ora 5 mëngjesit, edhe në kanë qitë në koridor, në I kanë lidhë durët me sigjima, gjitha femra, edhe prapë në kanë futë në dhoma. Tha do më ju hjek për këtuvit, po nuk tregojshin ku. Këto dyja që shkëshin punëshin kuzhin, trijat, Vera, Zoja dhe që kjo Ilirjana,
Këto kishin marrë vesh ato në kuzhinë edhe thanë, po na dërgojnë burgun e Pozharevcit. Atëherë, na ty ne e qashtu ty prit, durt lidh, edhe qka bona, une kishin nevoj me dalë në toalet, na toaletin në dhëmë e këna pasë. Ato e ke pasë në dhëmë, në kontë plastikës, mosht me një pjesë të ujtë në fond, ato ke pasë mi kry. Dhe me thonë, me urinu, gjitha, me la durt për më hangër buka të, kreqa ke pas, ato i ke pas. Qysh jena mundu vetë me mojtë pas tërtin, jo mi qitë shampun të flokve, mës me orë dhe i ratu, ja, mune ishëm në forma për me mojtë pas tërtin, për vete ku ishëm. Edhe tash, këtu kuku qysh me, edhe i kom skidhë durt e mija, mas pori. E kom djerë dorën, kom zhjetë mijat, e kom lidhë si gjimin, ku muaj ishtë një dorët edhe i hjeki kalaj. Edhe ja kom lidhë tana shëqër që e kom posë në dhëmë që ashtu në qatë forën. Edhe i shpetuva atu edhe vetëm. Thash që tash, kur ti nini shkallët të rumblu, thash, ose për nevoja të uja hishtë në dorën, sa e dorën, kur ti nini shkallët veç fut e dorën mrena dhe na u lirumë atërë, se po metëm shumë kesh me do lidhë. Kur Jemi njësë për Pozharevcë, ka, na kanë rëndit renë, të pare në më kanë qitë mu, edhe pse ka qenë doktoresha Flora Brovina me e vjetër, të pare në më kanë qitë mu. Mirë, po doktoresha ka qenë si humaniste, ndryshe, trajtim tjetër ka posë, për shambullë, ka posë vizitën të regullt edhe në Lipjan, vizitën e regullt edhe në Pozharevcë, gjdo dy javë, i ka orë burë gjithë në vizitë, ka qenë informim për familje, i ka shpetu ku i ka familje, nësë, s'kemi pas, me 5 mars në 89-ën, kur në kanë dërprej edhe në kanë dalu viziten, mos kemi pas, as kemi ditë sen. Unë e bile komendu për babën të në thash, e kanë vra rrugës edhe mos ka. Kush vjen, vlau e disha se kanë kërku arsimin, se më kanë dihmu shumë edhe më ka përkra shumë, gjithkon, ata e kanë lypë këmë gollë së arsimin, e disha që ajë skudza me marë rrugën për Lipjan, se ata më se kanë dasht me shtinë dur ato, po s'kanë mujtë me zonë, edhe, po du me cek një rast që jonë shumë e rëndësi, gjatë qëndrimi sa më burë Lipjanit para se mas jëmë denu, edhe po më thë, jë pa, para se më denu ka qenë, daja i babes ten, a dhe më bytyqi. E qënë djallin e vetë, e konit djallin Zvicër, edhe qënë që të me dhe bytyqin dhe më hanë kushere, dytë bashkë në krejkur të baba jam edhe i thëtë, Thuj ramës ki sa du shpare vetë me nëzirë zaharin për i burgit. Edhe tash po më thotë baba mund prezencë gardienve atu. Ishë një polic, se kur vike vizita, që ishin moshkuj dikush për i familjes, vike një polic edhe gardienet. Femna. Edhe po më thotë tash prezencë policit atu. Tha, da e demu nga hanë vegjojnë një njeri, porët kur s'ki nevoj me me këty edhe me nëzirë zaharin për i burgit. A di që i këmë thotë baba sen? Thasha, diçka po thamën e ty bob, ti falimderi që orë më në po, thash, po të këmë thoni që në herë mos hajtë, se me bo më vrom, thunë, vlaznia, mutat e tua, në vro vlo shire te, thash, kështu, unë e këmë zgjedhë rrugën tem, unë e këtu po du me nejtë, edhe unë, thash, nuk i mordë, me bo më pazor me shki. Thash, ndëgjoj që një cent ja jep sërbit ti, për mu, thash, t'je metë edhe pa pare, t'je metë edhe pa vojzë. Unë edhe avukatve, kur jenë orë në vizitë, unë këmë thonë, keni kujdesë, unë këmë punu, këmë kontribu për popull, edhe zdu, më mi morë babes një cent me përja shtim ato mjetët që a ju shkojnë juve për shpenzimet rrugës. Se jo që është morën avukat pare, edhe së këmë pranu, mi dhonë pare kërkuj. Edhe që kështë të thonë, tash, kur na kanë zirë për dhe u, më në hybë në autobusa për Pozharevcë, aty, po thëtë, Hajde, tha Podrimqaku, prinje e para. Edhe ka i nadal, na, kanë qenë ushtria ty në komplet në një formë ushtarake, edhe polis një në non, na për mes ty në këna kalu, edhe aty në ka këqyrë më rëllt një një formë, një sërbë në një formë ushtarake, ushtari i Sërbis, edhe ka thonë, a, tha, e shajt i ligjin, tha, se unë e di që ju kësha ka votë këtyne. Kemi hypë në autobus, I kanë hypë në autobus me femna edhe një pjesë të Burgusën që kanë qenë lidhën me fosha, dhe me thonë të plagusën edhe plagat dove që ju kishë pas papastru, ju kishë pas marrer,
e më gjendje shumë tronë, në fund të autobusit ata, në femrat, gjitha më përpore. Në autobus të unë ka qenë edhe në versë si kiroqa. Aja të të komunikoj keme afërdita zeken, ka qenë vitomiricës në burg me neve, po këto se kanë maltretu kur sërbet në burg. Heq, heq, as kërsnu, as maltretu, as heq. Pse e kish pas një dojtë babes, dhe me thonë spioni sërbis një demujen, edhe babën e kish pas shumar, bile une kure prunën dhe u me mu, pe flet gjuhën sërbën gjuhën letrare, edhe pithamon e thash, a pinjefti këtu, shu që e kia? Tu me nduhun që kje po njefe, qaq, lirë shumë që fërke me gardjene. Tha jo nuk për njefa, tha po e njef gjuhën, tha sheku, ke mësu të gjuhën, tha kena malazeze, kojshije, boshnjake, mirë po aja kish pas edhe motrën të martume për boshnjak, po nuk të regoj kje. Masaneje pa ta marrë vesh, mas e dole prej burgu, ku shkum familje soj, për një sërbisht të full, qiken e, djallin e motrës, sojna dhe pëpës, qonë këj fmi, thash, a i sërbë është, tha je i motrës, thash, pëse, tha është e martuën, shtu në këshi për boshnjak. Ma shkurt e kish pas familje në përzine me ta dhe, ajo ka jetu si bës në burg. Edhe pëse s'ka pas vizit, ato nuk e kanë kërsnu kur. E kish pas mbrojt, edhe dojnë e babes anej shpioni sërbis, u të bashkë edhe qashtu. Kështu që në autobus, në kanë nalë me një vend me pushu autobusat, ato nish me sa më kujtuhet, ato në autobus kish pas edhe drenicës. E une nuk i kom juft, se djemë të krejt flokët e rume. Edhe ato, në autobusën e më qurë, këmë thonë, jam e drenicës, thash, a kona jo drenicës ato, u qunë i djalliri, po që jam një s'pum kujtuat, i kam të shkru në punë atje kush ka qenë autobus, me një fletore, edhe, thash, pion një fëtë, thash, unë e kush janë, thash, unë jam qajo vojza, hash që këmë punu në drenicë, i këmë të bu parët e mësusa, në përshpia, hash se kam qenë likoshana, po më njehni, thash, po, Zahrija, ata me emën. Zahrija, tha valla, u më njeftën pone, si një afsha se, plak të rume dhe e kishin humbë, dhe me thonë, atë fizionomin krejt për i maltretime të trauna që javë kanë bërë. Edhe një shku në kanal, gardieni sërb i ka prunë shishat me ujë. Tha, fenat me pi ujë, moshku i tha, kurse si zban me pi. Edhe tash, momentin që i ka shti shishat ajë, Tha qaj që t'ju e fem, moshku i tha, ka mu ndo keq me njëve, ka mu maltretu. Unë e ku marrë shishin edhe këmë thaha, shune nuk pi uj para moshkujve. Thash, merë në shishin, pini uj edhe më stjavnin, thash, se unë edhe logari për këta. E vendu, thash, umren, isha mësu më rej, isha kalit. edhe kështu që, Ato këmë reziku edhe i këmë dha moshku i ve ujt edhe si këmë lëmë pa ujt. Edhe sët kur takuhëm, ata e përmenin në përruta edhe më falenderojnë shumë. Kështu që do me tha, në verë si kira që apështë të dëke me qita fërdita zeken edhe pi thot edhe pe këshyru një herë se unë e disha që rastit tia i të regëshin që tu që levezshin i fshinshin zyret e që kje vera e që kje zoja e që kja iliriona e peje se të regojshin për tonë që është përdhunim. A i 8 vjetin e dhe përdhunim i denume dhe aton dhunim femna shqiptare, javë ka qitë sërbe, studentët, javë ka lidhë për radiature i kanë dhunu. Qështu të regojshin burg tash? A ka qenë gjarja, që veç e di që përdhunim ka qenë. Edhe aja folke e lirë shumë e ta, doktoresha Flora Brovina aty ka intervenu dhe i ka bërtita për ditës. Se po fletë me ta. Edhe, a ju ka drejtua vë ditës dhe ka në kushon që ta që e më rëllo që që atje, që po më këqyrë më rëllët për mu. Tha, pi thëtë ta fërdita, kjo e drenicës, drenicokë, tha është. Pastaj në kanë qunë për zharevës, kemi më rri dikun ka ora 10, 9, 10 më bramje, deri sa në legjitimu, në krejtë e në i kontrolu në gjitha me qka ka. Edhe atë, atë natë gjitha femnat që kemi shku prej Kosove, krejt me të burgosën e politike, me këtë ordinere, kemi flenjt, me një dhumë,
I kishin qenë rren, plot kreveta një mi një, dhe me thonë edhe kemi flenë bashkë. Unë edhe doktoresha Flora kemi pos krevetin ofër. Dhe me thonë ka qenë rasti I dytë me Floren që jem taku një herë në burg të Lipjanit kër në kanë qu me prej pula, në kanë qitë me prej pula, ato jemi taku. Edhe rasti I dytë ka qenë Pozharevc kër kemi flenë qatë në së bashkë. Mandej, të nesërmen, këto që ka kanë qenë pa denu, I kanë që në para burgim, mu më kanë la me këto, ka qenë kjo, që kjo që ka pos, që lindi djallin për zharefcë, I këbola gjafa, edhe kanë qenë, kom qenë edhe me këto tri ordineret këto. Dhe më thonë, e vetëmi e kam qenë të si e denu me politike, tjera doktoreshen e qunë me këto vojzat, tjera atje me këto të shtimes, me Zahrijen edhe me këtë tjetërën pjarë jam një që ka pos, njëna ka pos jam një Zahri, tjetëra Lejla e ka pos. Edhe ato vojzat kanë qenë, edhe babën e kanë pos në burg, edhe vlonë, edhe ato I kanë maltretu shumë. Edhe gjatë qëndrimit një mujtë ditë në kanë mojtë me një dhëmë që lë thërë ke karantinë thërshin atje në burg. Edhe gjatë këtë ikbalën që ke shtatë zonë, e qunë që atë objektin kërin shtatë zonët, do me thonë ndonë vetën atje, se ushqimin e ka posë veçantë që shtatë zonë, pe I kryqit kuqë që kanë posë. Unë e këmnej tani veç me këtu trija, kam qenë me qëtu trija ordinirët, më dhëmë këtu një mujtë ditë. Gjatë një mujtë ditëve, sa këmnej të atu, ka qenë një gardieni Natasha me emnin, kështë qenë në burga të jetë punu, ka trihen ditë që më ka maltretu. Edhe ato, maltretimet, me kanë qenë 3-4 kg qelca, kretë lidhën trash që ka të burgut, me që ta qelca vike, kur ma bike me nxesin, kur ma bike dreken, edhe kur ma bike darken. Që maltretojke, ishtike ato punëtore të kuzhinës, e lanshin tavolinën, bukën tavolinë, ju thejke këtyne kolegët mija ordinere që ishin, ullë në Johani, kjo ka punë me mukë njëna. Më shtike në dhëmën tjetër, edhe më maltretojke, me qëta qilëca, sa më isha më mbrojt, më isha, bile shpesh kam probleme me kukë, të lashe, në shëndet, edhe dhe ke, ty të kanë ardhe informatat e këqia prej Kosove, se ti e terroristë, dhe ke, snajperistë, ke vra policë. Qështu. Mas një mujë dite, ka ardhë kry që I kush në dërkomtar, edhe aty I kom të regu kry që të kush. Qështë pa kalën I thash shumë keqë, thash tri herë në ditë, thash e komarorin, tri herë në javë. Dhe me thonë, sa që shqiptarët të na, edhe pse ishin ordinera atu, kur vike dita që kisha kuën mu maltretu si orar, si terapijat, maltretin fizik, dhe ishin qanësht nesër, se kishin frikë që mos nuk pekujtojën. Qanësht nesër, po s'kishe që ka ju banë. Edhe bindu, kur më kararë mas familja në Pozharevc, që ka angazhu avukatin, e këm pos hisni bëty që një ka qenë një Soharekes, po ka jetu në Beograd, e këm pos avukat. Edhe aj vike, edhe te familja kohen, të regoj që të kanë pështu familja, prej lufte, bile, I këshin pas qitë në Gjermëni këta, mos I edhe kur më tha se I kanë qitë në Gjermënia ato në prezinë ka dhjene si pa ta thonë, thash, a ja marun qefin shkautëm e lëshun Kosovëna, pas kënë bon ka bim shumë të madhë, edhe më ka maj, shuj, mos I ma problem veti, tha se, nuk kanë pas qarë ha krejtë pëpli, tha, janë dollë, tha, ju veç familja ju te, tha, I kanë qitë me dhunë, tha, I kanë debu për I shpia.
Edhe gjatë kohës sa kam qenë Lipjan, babën tem, kur ka orë në vizitë të one, e kanë marë, e kanë qunë Prishtinë, e kanë lidhë të natën për radiaturi, e kanë maltretu, se t'i piqën terroristë të zhbukë. Edhe në familje, më kanë ardhë, më kanë maltretu motrën, nonën më kanë rrejë, grune ogjes, edhe gjyshen, edhe babë gjyshin më kanë maltretu, për shkak të temin që kam qenë në burgë. Edhe di që i kanë thë motrës, nuk po mujnë a Zahrije në burgë atje, edhe na penzirëm hokën e Zahrije. Edhe në kry që i kuq, në nëzër prej, më nëzër prej qasoj që i thëshin karantin, mas asoj nuk më kanë maltretu më fizikisht, mi kanë nëllë maltretimet në atë muj, veç që maltretime psikike këmë pas bëllë, pëse më qiten me sërbe me fjetë, krejtë sërbe në pavilion, veç unë është shqiptare, kur e qetë s'ka mujtë me flajtë natën, u dashke me dalë, ka pas gati një këtë erë burgu i Pozharevcit, u dashke me dalë me fjetë, më këtë në bari, më marë gjumë i ditën, e shtresha një paket, për me mujtë me qënëru natën me nejshë qëftë. Se më gjdo moment të më thejshë një sërbet, ja kena me të mytë, ja kena me të furë, në një rast e në zona një sërbet, më kësh pas këtë gjumë i edhe, e nisha parketin në Pozharevcë, tash ty kërësit, krup, krup, se parketi i rallë që e kanë la prej ujtë, edhe tash mu më kësh pas këtë gjumi. Ku në atë moment, ku më pa ndërën që më ka gulfot, ajo mu, në fët, edhe më nëzim ka dalë kështu gjumi, kur më ka dalë gjumi, trap janë zuna sërbes, 12 vjetë e denune ka qenë, dy durët në gjëks, edhe pithamu në sërbis, se pa ta mësun për zharef sërbis, se në mësuvas, po ta qare, se ishë isha gratë, e ty në përgadiqin lejdoj skenash për mu. Edhe u dasht me mësu, edhe ato, ju, asum lashin liber, asum lashin gazet, asum lashin kur gjo, hecë kum pos drejt, kur gjo. Veqe, të i ndëgju, të i full, edhe të i paramendu, se që kjo fjallë për bjen kështu, kjo fjallë për bjen kështu, kjo fjallë për qështu e këmësu sërbishën për zharef. Edhe në Pozharevcë nuk e cika atu, krejt grave, ja vlen rrubat, vetë me smu, rrubat mi mërën komplet. Edhe më lanë, veç me uniformën e burgut, një funë fustani, ndodhë pa qera pa parket. Bindu që saj zuje regjës si shqiptare, nënë par qera pa i ka posa atu, tana treja në paket pa motha. Jo këtu që i ka posë mata, po këtu pa motë nënë par i ka posë. Ja lypa një par qera pa kësi gjatat grave të mira që janë të kafta. Të në hershit që shi kanë ble gratë, edhe se në është aftëft, nuk pranojmë me dhonë smidha se smidha. Jo, tha se më delë problem për i gardjene, sa shpone, nuk i thamë që mi ke dhonë ti, i thamë i ka dhonë i sërbe, ose i kumë pas dikun, ose nuk pranojmë me dhonë se së pranoj. Në ta, kur në kam qitë në jashtë, një hota kurti, kishë qenë për vrasja atë në Pozharevcë, dikun 12 vite dhe nune, Ajo me tha, a di me qep, tha shpu, tha po ta gjej një gjelpon, po ti gjej do halahupke, tha janë të shkyme në fund, tha po edhe do qerapa, tha po qepi, tha dhe për tjep, tha shmore tjevi gjej me gjelpon edhe pen, tha shon me qepi, qepi, tha shë edhe i mora edhe gërshant, mi sigura ja, pe i grove atu që kanë qenë denu me shumë, mosim qiten pavilion, edhe i mora une, I qepa ato qërap, i qepa ato halahopke, qërapat kanë qenë gjata dheri këtu, edhe halahopke dheri këtu, gjata edhe ato, i konvejsh pastaj me që ato, krejt ku në dheri sa, u angazhu familja edhe më karon fijet avukatin, se s'kishin pas dit një ras që jam gjallë. Dikushtu jo e kanë qitë pe i burgut Pozharevcit, jo e kanë vra, jo format ndryshme, në fund, kërë e ka angazhu avukatin lovjen, Ka marrë adresën e shti avokatin këshilla atje dhe u taku me ta ajo orë pe Beogradi u taku me vlonë edhe u ordu më ka vizitu. Besa dikur tani e maltretun fizikisht avokatin, ka pas një djallë të hasretit, një vojzë, djallë e vojzë të hasretit edhe gru. Edhe tash aty, më ka respektu shumaj, shumë më ka vlerësu. Edhe pithamone,
Vacisni mos hajde, këshin pas maltretu një kusë gjatë nuk e ardhë heq, kur peshë gazetën, të I e pështil një sërbe kontën e mbeturinav, me ta peshë fotografinë e ti. Tha shaka mund si qatë gazetë vështë e këqyri, kur pe këqyri tha u, Zahrije avukatë e të kaka. Kur pe ledzëj, po shkru në maltretimet e tina, reshtë që ja kanë bëjë, këshin pas maltretu, ranë, sa që I kanë lënë për vdekun gru e burë në banese, dhe tani, Fëmija kanë intervenu në kryu që kuqe dhe kur e marrën ja shkrujnë I letër atina. Aj, në qatë gjendje, kur e merë letër e dzënë, I thë djallit që më tashë zari. E dhe tashë, kur e rëtë e une, atje kuftë krejtë kafken, këtu ja këshin pas thyt, letët me fasha. E kishë posë dhe jo drejtë këtë duvra që shtu? Thashë, bacis një ko ke shumë keqë. Osa. Ta, për sa të më rejnë e damar, sa të më malon të këtë gjerë, qilë të boci për ty dhe për najtë Hasanin, për ty të pej femë në një, tha dhe për najtë Hasanin të moshku I dy, tha unë e kur, tha nuk komunal. Tha se ju I një taman shqiptar, kështu ma ka për me. Edhe ma tani, edhe qatë rast edhe mos ka mujtë me ordë. Po, edhe një rast tjetër, po paketën tani ma që ishin me pusë gjithë, aj paketat mi prunke, aj besën, kur paketa jam gjithë mu në ndo, në gjasht venë asa herë ordë. Se dy gjithan po zharefës shqiptare që kanë qenë për vrasje, Njona për vrasje, njona e kështë pas shkel me bicikel pak një sërbë dhe trenu, denun tri vita atje. Tani po gati kështë kalu pëse që kështë, au para që të ke vetë qashtua, nuk di. E unë mune isha une me përkra, me kërkan vizit si vike kërkush, veç paketën gjithë e kumë do në gjashtë vena. Hatën, që atë tjetërën ja kumë harruem në që ka shkel që atë mi sërbë që ka qenë e denun e tri vite, po ka qenë që kjo Zoja, Vera, Iliriona, që kjo tjetra e smuta e Mitrovicës, kumëri e vocaj, edhe për veti. Për gjitha që I kumë lypë avokatit, grillonka me vesh për dimen, tana I kumë vesh, se s'kanë pasas njo prej familje dë veta. Dikur Vera zëvën I ronë prej Zvicrë tani mutraja që I ke paketen veç, gjithë kur s'ko mujtë paketen në hongër veç për veti, ushimin, gjithë që kam dohë. Se ushimi mu, une nuk e kumë hongën për zharef të sërve. Ka që se me mishtë thijut. Në vike gërdi me vjellë, se qimja në mishtë atu si kur tellë. Edhe une jam shumë e ndishme në organizëm, në vike me vjellë. Mirë po, une pare kisha në depozit, më qëjke familja, edhe marsha. Vike qumësht paketen, qumësht pluhur gjithë tazin, me qumë shpluhur pej në Terezës Selim Leku që ja këshpazon babës gjithë për mu, më ma pru atje, edhe tashti e marsha qumë shtin pluhur, e vlejsha, edhe pare kisha e blesha cigare, ndohonin se pisha, po e pishin, sërbet krejt e pishin atu. Tash, njëherë njëllët në qishin speca farfaruna në kuzhin, edhe njëherë njëllët në qishin tranguj. Ta shune, dy cigare, ja marsha një tranguj sërbës, me dy cigare. Edhe I të bëjsha trangujt, I marsha I presha, edhe I shtinsha tërshit për marak, me tranguj. Edhe në zonë shakosin me thorën buke, e vedhë shakore në bukes në kuzhin, edhe sa tjena kontrolojshin gjithë pe kuzhin e kushkeshën pavilion. Po e futë shakë këtë pjesën këtu, të këmishës, edhe tash, kur I qesha durshtu, kur ja bukës, shkoj ke nalë, ta jo të kontroloj ke knejna, edhe e marsha qumështin e vlejsha, e lejsha taman qysh në zinët kësi, edhe I pata marë pej lipioni, kontat, edhe në patë thonë gardjeni, ha qapi mërë të me veti, ha qa dihune kuna qojna, kena me qa mulloa, s'kena, umë gjinën si dihet farosti, se kontat me mormullo dhe me këtu, me ushqime që mi bike baba prej shpije, kur e kisha vizitën në lipian. Edhe tani më patën me të atë, atë I mura me veti, edhe më tha shkina, lej, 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 po si lash. Thash, si djetë për shkam gjinën.
edhe më gjenin mu për të ushi edhe për ushqim. Edhe si kështë të tha, e marajsha, e nëzonsha kusin, e qumështin pluhur, se e mlojsha, dhe u fëtë ke pakështi, që a kishin ta ka, o ta man, trak kurën e bukë, se mbëllësha, kurë që ishen me nxes, kusi nuk u lëkun ke kuja, u nëzon ke kusi bukë. Edhe tash, qashtu me speca farfaruna marajsha longin, edhe i lejsha tana tu far kontat jashtë. Jashtë ka pos pisha, burgun dytin katë, edhe ka pos kitë mrejshën të që nuk bishin pushtë. Edhe i lonë shatu dhe i më shefësha për i gardienë. Se më dhëmë të gjithë, ndryshe, kalëshe, edhe këtu, ku shkojshan kuzhinë, ne këse që një tënë halëvës që ma që i ke baba me tënë halëvë, që asë i thotë, i qetësha, 2-3 speca farfaruna, pak lëngë, një tërshi, në ta, trak në rësitëve, edhe me që ata hangësha bukën. Unë që shtu krejtë kuhen, për zharetë që këmë siguru. Ose ka pas rast që ata mishin e slanin që i theshin, mishin e thirë që i theshin atë sërbet, nuk e gjuhë, ato ma lëpshin, po nuk ja vjepsha pa diqka. Se ka një herë na qeshin vezë për mëngjesë, ose pashtetë. Thesha, bimani pashtetë, merë mishin e thirtë, ato për mishin e thirtë, me ati lonke, i lonshin, edhe ndrojsha ushqimet. Ose këshin vizita për shpije, tash gjonat blene që a ishin, ja u marsha pa problem, se ishin sigur ta. E bëjsha ndrim, edhe në qitë forme këmë siguru ushqimin atje. A buka, bukën që në katushin, në kasë veç për neve veçantë. Se i kishin 150 gradë vetat burgusne. Unë s'kisha po kur, për herë të parë, bilja u pata bon, hash, kur më theshin që kime nej që ka gjithet, dhe isha po i një mujë ditë vullnetarë, isha arë veç mi u po juve 150 gradë, hash, se unë s'kum njën, këse u kur që shkuin nga më burë kështu. Areja me vjehër, me qik, me krejt, për krimet ndryshme. Du me cek edhe një rast kur dikush prej femnav sërbe, aty në burg, shtin diqka dhe ndëgjuin përmes grove aty, për cilët informata dhe ndëgjuin që përmes vizitav ka shtin dikush prej femnav, që aty e përmen që s'po du me përmen të para kamere, një farmijeti aty në burg, grote dhe tash t'i hinë në kontrol krejt burg. Kër i hinë kontrolë krejtë burgut, në dhëmë temë kër vjenë gardienja me qëka ka. Unë në mrena në paltja stakit, e kësha morë, e kësha shkype i gazetat sërbe fotografinë e Hashim Thaqit. Edhe isha kur është torë me ledzu, për tash jashtë nuk gudzesha, në kër i dërmë më zosë gudzesha, haj kur e gjej rastin me ledzu e ledzej në dhëmë temë. Ose kur jam vetë, ose diqka. Edhe aty, pasaj, kur e gjetën fotografinë atë u e mërën me veti. Dhe më hapë pas bastisjes komplet krevetat gjitha femnav edhe krevetit tem, edhe e mërën atë fotografi. Kur e kanë kry bastisjen krejt, më kanë thirë pusht në zyre, edhe atë më kanë qu drejtë në podrom. Më kanë shtimu që vesh, atë këmë pas një frikë shumë ma, dhe ashtë mësë po ma binë kanë për më më dhënu. Rasti kur atove prunë ashtu më qunë për drëme dhe po mi të regujnë ishin konë dhe mjetë e ka të burgusnë të kuhën ma të hershme në burë kur i kanë maltretu në për atu. Edhe po më thotë qëtu krejtë shqiptarë qëtu në për qëtu farë i kena maltretu në për qëtu mjetëm që kjo të banë qështu, që kjo qështu, që kjo qështu për mi spikunë se në thadë dhe ty keme të banë qështu. Nëse kisha friken për maltretimin në fizik e kisha friken djetër, aty ju këmë frigu, thash mos, po më bimë kanë. Edhe aty më kanë kërsnu, edhe më kanë maltretu, edhe në mundu, këmë gullës, me mështime, shkelë, fotografinë, ashtë më thoqit edhe në këmë shkelë. A e besë, 4-5 veta, ngrihna tonë, ngrih këtonë, të mundu me mështime, shkelë edhe së më shkelë. Thash se shkelë, e është simboli ushtrisë shqiptarët Kosovës, ashtë edhe one nuk e shkelë. Jo, edhe sët me qenë burg nuk e shkeli se cili njeri që ka banë edhe veprën e vetë që e prish me punën e vetë. Po e ndrejsh me punën e vetë.
Çështë. Edhe një rast tjetër do me cek, kur kam qenë shumë smut, dikon 7 ditë resht. Sa që edhe uaja, edhe kisha dhimbje të madhe veshi, I majt, edhe syni. Lëtoj ke syni tëri, këtu lëtë më shkojshin. E dhimbje qashtë madhe kisha, sa sune merë me menë. Edhe prej dhimbjes shkoj muaj trupi. Uaja kret edhe meta edhe rat, edhe vishin edhe ditën edhe natën vishin serbet. A u gjalla jë të më këqyrë edhe së më kanë qëtë e miku. E në fond gjatë problemi që thash që cmundjes që kam pas, më dul, ajo kret pe jasoj cmundje, shta di që më dul një allergji jashtë edhe mu kruj ke trupi I kretë edhe gjak të ju kru. Ato kanë reagu sërbet. Presionin që kanë bo për më më dërgu të mjeku, sërbet jenë shku kretë gratë e pavilionit. Na nuk mujna me po kështun, këtë gjendja, s'po muj me hangër buk për isaj, as kur gjo, edhe se u bona me ftyre me kretë. Le që oja po zhug, allergjia më dul jashtë. Ato, kur më ka dalë që ajo si zhug jashtë, si allergji, një sërbe shumë plak, diku 90 vjetë kishë qenë sërbe, u shmonë për ishkinave dhe më ka bo. Tha pështuve, tha dhe më stanin, Kosove në ke fitu, pej smundje si pështuve, tha se me kjo është allergji, tha me të pas pelsit mrena, tha të kishë mytë në ven. Tha kështu, tha ti, pse je ojnë e zhug, tha jashtë, heq më zdje mërzi. Edhe më së qëfshin, tha ti, mjeku më si ngushtë heq, ajo sërbe. Tha se unë e kumë punu, tha, në Beogradi më kumë pushtet, tha, këtë gjatë, tha, po që ku kumë përfundu, tha se, që shtu, tha, këtu janë, kjo që si shteti. Tha, e ti ti është krenore, tha, Kosovën e kitone, ke fitu edhe për krenarin tone, qëndrimin tanë, tha, si ke qëndru të aman, tha, edhe atje, tha, e keni një kryetar të bukur, të mirë, tha, keni zgjidhë, hashim thoqin, edhe, po se u komentojshin edhe zgjidhjet kër u bonë këtu. Bili ka pasoni sërbe, tha, nëse zgjidhët rëguve, tha, unë ma mirë për neve, nëse zgjidhët hashim thoqin, tha, nuk është mirë për neve. I komentojshin atë u zgjidhjet. Edhe kjo, plaka sërbe, po më thëtë, tha, ju, tha, në Shqipëri, tha, keni posen verhugjen të bukur, tha, edhe në Kosovë, tha, thoqin e keni të bukur, tha, gjithë kretar të bukur, tha, pizë gjithni. Edhe, kur më tha për smundje, dita që ajo është në gjarje për mes këtyne dhe, që ma dha këtë informat. Tani, më qunë të mjeku, mas intervenimi që intervenun sërbet edhe ju bon presion, që s'po muj me pon këtë gjendje, edhe më dhanë injekcione, më qunë pozharec, edhe më nëzërën dy dhamë të fundit. E që ato e kam pikë se nuk kanë qenë dhamë të prishën. Asnjoni, asnjë shenjë s'kanë pas, as hiq pse mi hëqen. Tha, ndrysh nuk të qoj trupi, tha dhe kipe I dhamë, dhe dhamë të shnush mi hëqen. Po, une për me bon qare, gjendin që pore isha, as nuk e disha rastin që ka qysha se që po dhëdhë me mu, edhe kështu që pranuve edhe mi hëqen dhamët. Rastin tjetër du me tregu, ka qenë që ka vlerë shumë për femë në të sëdë, në shta, edhe në të ku, kur më qunë tani më kontroloj edhe gjinokologja, mjeke edhe krejt, edhe kur ka tentu më kontrolu gjinokologja, të s'kom pranu. Thash nuk kam qef më kontrolu, hash se unë jam vojzë edhe kur s'kom pas punë me moshkuj. Tha, unë jam mjeke, ku më dha obetimin e Kratit tha, unë nuk damtoj bashkë për kundrazijam kur ështarë me të pata, po unë kontrolën duhet më të abon, tha se e kam urnin prej drejtoreshës Burgut. Edhe më kontroloj, krej kur e paja, o më ka unë në tavolin, tha, a bën, tha, me bon I shkrim gazet, tha, se shqiptarja e dyti jenë që të Burg, tha, dhe ajo ka qenë dikun, tha, sovjetik I ti, tha, jem ra 28 vjetë, tha, shtash I kam 31. Në Burg isha ra 28 vjeqare. Tha, edhe ajo shqiptarja që kemi pas, tha, ka qenë në Vipazari, tha, I ka pas dikun afer nga 20 viteve. Tha, ka qenë virgjine. Tha, kjo punë në jemi, tha, kjo, të na, tha, femnat, e kem traditën që shtu, tha, kështu më kanë nduku prim, tha, edhe, une vojzë janë.
Tani Flora sa herë që I kthyn prej Burgut ku kanë qenë para burgim këtu, mu më qitën pavilion me sërbet, edhe kur I kthyn të në atë në Burg, komunikojshëm ilegalisht me Floren. Ka një herë në Burg, bile se haroj kur një rast pa ta rezikua, pa ta pagunim femën ma gjupe, edhe ja pa ta qu kofën për dritare. Rëzikoj ma gjupja, se unë e pagujte, ja blejta dy kise kafe asojna, edhe zdi, po, ja marrova një kurp, se marresha kurpa prej shelgjev, dë burgut që kanë qenë shumë atje, edhe me që ato kurpa, I shetësha dhe sigurojsha ushqimin. Kështu që, ja pata që u ta një flures, kafen, tha, më karohoj për kafe, thash hajtë se du me provu një ma gjupe që tu, thash që përrem, thash pitham po të mblidin shena shta rezikon. Aja rezikoj edhe në borja ofroj të dritarja, kjo dritarën qeli dhe ka morë dhe ka pi. Edhe se ka ditë kërku shkur, se ka morë vesh për I gardjene. E, kur më thejke flora në mëngjes, kur komunikëshin, unë e rujshë rastin, kur ishin sërbet të I vlu kafe, kur së shkojshë mu afro atu, se thejshë apë gjejnë rastin, mu më maltretu, se ato mincis dëshin me prit një shkasë. Logaret kur vishin, me bo me ma gjetë një gazetë në dorë, vishin ma kapshin edhe ma ngrishin me të shtrejtë. Edhe tash, veç koku, mu reju në betu edhe ato mu mu botana, mu më rejmu. Mirë po une. Edhe u tërhit shanë formen që asë mos me mejtë e ligë, po edhe mos me pas shkos që të nga tresa me tu. Tash më theke, a e mërzita I dreni cakë për ditore? Unë baj shahegore, se e moren vesh krejt burgu tani atu, se ju të I njoftoj, doktoresha, këtu më gratë kush vike në burg për grave që vike e burgus në re, dhe ke, kjo është, vajz, s'ka poskon, shkull, s'din qa më është Edhe, unë me pluren baj shahegore, dhe isha, po pse më mërzit, krejt burgu I po zharefcit, I ka 150 grave, ka vesh një vajz të hastretit. Edhe ato të aman me tradita shqiptare. Bëjshë hajgare me tonë. Kështë që erdhë kuha u liru në gjitha femnat shqiptare. Që që e liru? Një nga një, doktoresha Flora u liru në të të shtimis, u liru doktoresha Flora. Unë e përsa femnat që janë liru prej burgu gjithmonë kom qarrus. Hatën mas pari, këtu ordinire ti qarrasha, quf me kafe, quf me lonje, pëse thejsha edhe një shqiptar ma pak më burg, edhe një shqiptar ma pak më burg. Kështu që jam liru e fundit prej gjitha femrat shqiptare, edhe në momentin kur një dit para se mu liru, na qunë nara me mjëllë qep, ka qenë morsi, edhe me 15 mars na qu nara, shkum nara me mjell qep, edhe unë tash arpagjikin që malan me mjell, ato risha një venë edhe ato I kryte në renat krejt, kur gardjene të më përcjel mu I kanë qu të burgusnet. Edhe po vjen I burgusnet, po thot, pse thas po mjell, se së punen, as po dina, në altë mësoj, e thash, edhe ato, u bona nervazë. Edhe ashtu isha viç vetën prej shqiptareve dhe thasha po larguhesh, e kopa një bas dhejt në dorë, thash mrena minuta mu më largu, thash jo jo, sërbisht I thamasoj. Thash ta dova ku, kërme qitë bas. Aja s'po hi që t'hish, t'u I full, që unë e po të mësoj, atu I kumbërtit, thash largov, thash kriminili, kumbërtit fort me zonë t'lart aty. Thash ti e kriminele, thash edhe ju kreti një shtetë kriminele, thash, se nuk mjeli dhe s'du me mjeli, thash. Du me nevesh në jetë poster. Në ata e në ngrëmbullu kreti gardienet, paja këtu, unë e gardienet, thash, po që punë, hajdi këtu, bon, se më hecel shesha. Atu ka ordhë, ka intervenu një shef, kishë qenë shef burgu, në burgin e Lepionit, po shqip fëllkjaj. Edhe aj ka ordhëm ka full shqip. Se edhe gardienet e kanë ditë, ta në Shqipen, po kur s'kanë pranu me full Shqip? Kur, heq? Në asë një rast. Edhe të kanë kuptu se ta në në rritë edhe në linë që të të lipionit, ta në që këj personel, edhe atje në bëzhareftë. Edhe aj, ju ka thonë aty në lene tha, mos I bani zonë, tha se unë nërvëz tha dhe, mos ju afroni kërkush nga atë.
aty I kanë mbledh krejt grat, I kanë fut në autobus, edhe une, edhe ndërpreten punën peq aty problemi që bona unë aty nora, edhe na qu në pavilion. Ku shku në pavilion, thash, oh, qëta është veç, prit shan, në gjithë moment, ndërshkimin, thesha, o kanë më më qu në vetmi, më mbledh, më mla lidh, o kanë më maltretu fizikisht, veç qëto dyja I prit shan. Diçka ka më ndu, prit, heq, erdarë ka shku në kuzhin, zakonisht në kuzhin I lidzeshin letrat për mi qu në ora në burgusnet. Edhe atu, pasaj I ledzun, emnin tem s'ma ledzun heq, thash, ha, thash, mos, nëse sante, së ndërmarin mos andaj me, për rastin që ka ndu në ora, thash, me siguri, në ishtër. Edhe thash, e krytëm kuzhinën, shku me flet, edhe not. Posh një ndër natën, diqyrë se vend lindja ku kom lindë veni ka pëm shumë, 500 trupa pëm I kena atje se I në familje punëture, edhe me bujtësi e kena punu shumë si në familje. Nuk ka pëm që sësht në të truje, po e kemi dhe ujtë. Kështu që mu I me thonë drenit ven matë mirë se veni ku kom lindu në atu, nuk ka kërku. Ka ujë shumë edhe ka pëmë shumë edhe gjithat mirat janë ato, unë freski e modhe. Edhe tash pëshëll I vodhin gjelbrim andrën, edhe mullat e shkon të krejt tuba të kuqe. Por në ato mulla unë të këqyre dhe të jene për atë livadhe dhe në atë moment dhe qysh erdhë drejtoresha e burgut edhe mbi këqyrsja. Edhe unë po afrona pja mushi, dy kese me mulla, ty në edhe pjallë dhe ato si edhe ty më këqyres mi morën mulla. Tash, kur më dollë gjumin me në gjese, kum pas një, se masi më dollë dhe qaj problemi që e në zuna të më furat sërben në gjumë atëherë, unë e kërkuva kategorik se mo spranuva me fjetë në dhume dhe kërkuva me ndru dhumen. Tani, unë kërkuva një dhumë tjetër, ato së më qitër ku kërkuva. Unë po më ra ma mirë se më qitën me një, dhëmë matë vogël, ku isha unë e vete pesta, edhe në tana dhëmë ish një bulgare, bulgarisë e sufjes, ish një magjupe, edhe ish një sërbe kragujevcit, ish një hungarese edhe unë shqiptare. Dhe me thonë, të asë njës ishëm, tana ishëm gati këmbë ndryshme. Edhe, pi tregoj që sojna lile ka posemin, Pi të regoj, thash, Lili, në levish pak se po kam punë me ty, thash, qështu sa ndë e kumpon dhe një ndër. Tha, Zahrije, tha, tekst kanë që unora, pronë s'ta kanë të I remnin, tha, e ki vendimin në zyre, tha, që ki me shku për shpije, tha, se gjelbrimi, tha, në gjyra ku që mulla, tha, janë gëzimi. Gjelbrimi, tha, o pup të gëzuet, që shkën ti, edhe mollat që s'ti kanë morë këtu, tha, këtyne ju jetë pikë që se ke kryo dhe një vetë këtu, tha, me kry krejtë burgun, tha, se gjithë mund të kanë mojtë nërë hundë që kime nëjë 4 vite. Faktikisht e se kanë paramendu që kime nëjë 3. E atëherë Amerika, ja kushëzaj financat sërbise dhe grupe, e nëzirët gjithë burgusit, edhe me rrëdha dhe mu, edhe pse dole e fundit prej femnav, isha e knoqën veci se lash as një prej femnav atje. Edhe tash, të më thaja, edhe problemi ha që të kanë dullë nëra, tha, ty gjithë të kanë malë të tretu, ha të kanë pasë sy për të keqë, tha, nuk e këshin lëm pa të malë të tretu, tha, po me siguri, tha, e ki vendimin, tha, për me shku prej shpije. Edhe kështu që ishë dite premte, ajo ditë, data 16, Unë e ty ne e që atu, ajo marejke në salë të televizori, marejke gjemper ajo bugorka, edhe unë të prit atje, apo po më thirin më maltretu, a qka po bëhet. Kur ka thirë ajo, kur I ka. Po ndrim qoku, tha, hajde në zyre kanë të policia, shkuva atje, po më thëtë ka djenja, tha, je bëndje shumë nervëze, ka qenë së mund, hajde të qëjtë e miku. Ajo ne kësha për cilë se, Doktora isha Florën, kur e kanë lirua, kanë qute miku. Afër ditën, qashtu I kumë po se në bërë, të je qute miku. Edhe, se cilën që jelëshëshin, e qëshin një herë kontrolëshin, dhe me kështë jelëshun në gjendje të regullët edhe, po shkën e shnu është për shpije. Kur më qumë të miku, atëherë për më thëta ja, që shje, a për mërë që të kukër me pita, shjo së për marë, një kukër në gjyrë. Pembe, si brufen, tha për qëtëseme, sane,
Tha merë, tha se je ko nervëz, tha shire nuk jam smutën e mirë jam. Edhe, ani pra, tha, tha shpëse apo shkrejnë shpëja, tha jo pëse kush për të ty. A doktor Esha, kush për të të ty, tha shpo, që pishoj që të libra të rosha, tha shpër me në mshkru që të, tha shpë, vish njeri kur shkojnë për shpëja, tha shpë se në rrishë e zdi pëse, tha shpë me në mshkru njeri kur onë smutë që vjen të miku. Jo, ja, tha se ki ndërme me shku në shpe, në shu e shtu e në shku. A, ty e mora vesh edhe kisha binde në isha e sigur që ka me shku të shpia. Edhe, po më thët gardienja, ku ki dhëmën, thash dhëma numër 3, koti 2, hajtë thë me mund dhëmë të une. Ku e më shku atje, më ka tha, u lë tha që atë në krevet. Hape orken, I kemi pas dësa nesh drunit, si të në herit, robat e tona, gjonat që ka I kemi pas për pastre me krejt, qenë robat tua, tha merri, tha, e të tjera të lejt, thash pse, tha, po po shkon prej shpije, thash poa, ani thash, a të tha, pse tha, s'po gëzu është hisë, po reagon, thash po, që ka më gëzu, plët burgjet shqiptar, thash, vequne po shkoj për shpije, që ka, thash plët më shkoj të këtë, A, tha po ti po del vetë për I burgi. Tha shë s'ka lidhe që po dal vetë. Edhe më kanë, meri tha dhu, robat, I ku më robat, me shku tha të dhu ma vizita drejt atje, tha asë një fjall, asë më smi tregu kuj, asë më smi dit kush, asë një gruje, tha më smi dhonë shenë që po del për shpia, dhe se krejt gratë që unë në protesta, tha dhe në grevë, kanë tha në selshët kjo, na kemi hinë grevë. Edhe, gratë e tyne, Serbe. Atje I kumon rrobat, I kum vesh, jam përshëndet me të kryqit kuq, ordë drejtorisha e burgut, ma ka pruni liber që është drejt, edhe ajo e trash që kaq, tha para se me nënshu, tha du me t'i bon dy pytje. Thash, thash, urna, tha, a, dhe me morë, tha, automatin, tha, e me vrosh, Serb, tha, si të shkojsh në Kosovë, Thash, po, unë e di që lufta u kry, tha, jësu kry, thash, po, ani, që është në varsish për situate. Ja, lash, që të fjallë. Thash, në varsish për situate. Thash, se unë e di që s'ka mo rent, ato mund, thash, lufta u kry. Pyti e në tjetër, tha, a dhe me thirë, tha, hashim thoqin, tha, në restaurant, tha, se mi si e kërë ujtë vërgjimitetin. Thash, ja, unë e di që hashim thoqin, që më shti martu, Thashe na femna shqiptore se kemë tradit, thash, me thirë burrat e martu. Po me pas qeni, I pa martu në thash, po e kësha thirë, thash, se unë shti bukur edhe me rita. Ashe kësha morë krejt në pas qeni pa martu. Qështu ka qena e. Prej atë, thanë jenë shu, dikon 26 moshku I sëtë. Edhe, Kishe s'ka ven, me që edhe këto nuk ka ven, tha po këto pequim sonë të në Beograd, prej burë këtu më hëqen me datën 16, më që në Beograd, në zyret kryqit kuq, edhe, thash e pse mu në Beograd, thash pse s'pë më qëni, dhe në Prishtin, thash, une, që shi gjeni ta në Burgusin, ja, tha son të hecë ko, tha, se ke po, e kon e në Beograd, tha shjesim kon, se ke po, tha Beogradin, po të qujmë, tha me po, Beogradin. Edhe më kanë qu, ndërtesat kryqit kuq, atu ka orë një femën shqiptare, shqipëm ka full, tha jam e Zahrikes, për e te këtu me familje. Tha shmira, a ki me nejti son të me mu këtu? Tha pu, edhe më kalon vetën, më përdal në qytet, tha për pak pu, më kalon vetën atë notë, Edhe tonë natën, unë e vetën, kur, pa flejt, asë një minut, heq. Sa gati sa krejt burgi, ma ka bo që e natë në Beograd. Rëmblëshin dyrë, bambum, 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 asë ku dzesha me ra, asë heq. Peshën I telefon, aty në atë farzyre, edhe ku morë telefonin. Edhe drejt, ku më thirë në familje ka. Edhe po thiri, po flasë me familje, thashën ju më shupi burgi. Thash po jam Beograd, sante nuk vi, mësëm pret një sante. Tha që ashtu e kemi një lojmin që e liru, tha ja I jem të prit. Thash jo, mësë pret një sante, thash tek njësër, thash se unë
Unë kanë prunë banisat kryqit kush, thash, kanë Beograd jam, thash edhe, unë sonë të jam vetën me një zyre, thash, më kanë një qitu, thash, kërkush sonë, jam veç vetën, thash, edhe e provua telefon kush, trak, më ndërprej të telefon. Zahrë kapu që një në qizu, edhe unë ndërprej. Qashtu, e u lio dha pa gjumë, as me flejt, as ku dzesha me flejt, se rëmblojshin dyrë, thash, po më he kush këtu vetën, edhe me stres të natën e me frikë, kur hajtë thash dalë për sirit rëzikoj, ti në banjo. Se pe i lodhjes, e djerë së bona, e ujë mu bënë në flokt, e ftyra u bona mos vetë, thash ti në pasruna. Ju më hiëm pasru në atë banjo, shpejt e shpejt me 100 frikë, edhe jam dalë, pe shkira ti kisha rrobat e mija, të më qikëm pasë më burg me vete, edhe më kanë tërë flokët edhe ma gjumin, ma kaloj gjumin, krejt. Uje, dhe më thonë, edhe më freskoj, edhe në 8 ura, në 8, jo, pa, në 7 ura, në 7 ura e nërë, më kanë marë edhe më njësë kënina për Kosovë. Dikun rëthorës 12 anë një, ku më rrinë, mërdorë. Atë ma ka bërë një pytje në ushtarë Amerikanë. Se dullin të atë kryshit kush, tu në tani, pe kryshit kush Serbis, mi moren rrubat e kret, edhe ka qenë kjo Sebastiani edhe një Nadja. Dhe ndërkomtar popo, këta gjuhën shqepën pëllshin, me mu pëllshin shqepën. Edhe këta, kur erdhë, mi moren rrubat, më nali mu qaj ushtari, i thakti në anglesht i fulli, Tha banë me bisedu, edhe ma spjegoj kjo Sebastiani. Tha po thot që shpenin veten. Thash, po deri këtu tek kufin, thash, deri me tani, thash, goti 3 vite, thash, e kom thith një ajer shumë në dy, thash, e ta shpeni një freskin në trup, thash, edhe po më gjallën edhe qelizat e trupit, thash, se pendini aromë shumë të mirë, thash, një ajer shumë poster të kësus. Edhe në kryshtë kusht e zyret, kishin qenë tani familja, edhe se vipat e me mesht, me gjallar, të më prit, disa qytetar, edhe me ta tani ka marrë prit. Po atëherë, jëmë ko shumë e fort, jëmë përshëndet me antartë familje, se me kretë po asë një pikë lutë, s'kam gjitë tash pak zare dhe mosha, nuk po mu imi përvalu. Se kam qenë shumë e fort. Se edhe rastin kër ka qenë nana në burg, më vizitu me dy në tërë dy mites për herë të parë mas dy vite, edhe ato që kom harru me cek, edhe ndi e obligim për me cek, edhe ato kom qëndru shumë e fort, se një ditë për para kër liru doktoresha, kryqi ko që më kontaktun edhe më njëftun se tabina nana në vizite dhe u përgadita pësi që kështë. A tu kur kam hyte dhe u ma vizita, në me e mërë skuq pak, edhe unë i këmë thonë, thash, nënë të e dhe qatë këmë thonë, unë e i këmë në herë, thash, më pavilion në shkë edhe së rrime ty, atëherë kjo u përcuve dhe, i kena bo pak bised, a tu gardieni, nëna ty në vojza vërdinire, që e u prënën në vizit, ju tha, vojzat e ju ja liruhen, tha, edhe a fërdita ka qenë, atun, edhe kjo tha liruhet, tha, po, për nënës tem ju drejtu, tha, kjo jutja nuk liruhet. Unë i thash, mos, ti nënë heqë, mos ki dertë, thash, se para te e më rrinë Kosovë. Kështu si që akum leo kur asë një fjallë. Edhe, gati një mujë ditë kam posë vizita prej qytetarve. Më kanë pritë mirë, gjitha shkollat me kolektiv jenë ardhë më kanë vizitu, gjitha institucionet jenë ardhë me kolektivet veta më kanë vizitu.